Mirëmëngjes të dashur miq, jam sërish së bashku për të vazhduar javën e cila tani më ka nisur me ne dhe shpresoj të marrë me ne me Dita Jonë këtu në A2 CNN. Mirëmëngjes nga unë Aulona Minga. Mirëmëngjes dhe nga unë Rigji. Që do të bëhet si prova. Do të bëhet. Më kujtove atë gjën e serialit për që vazhdon ditë mbas dite. Mirëmëngjes edhe për sot, është ditë e njëjtë, data është 25 korrik dhe ja ku jemi, ta janë disa prej titujve dhe të ftuarve kryesor që do të kemi sot në Dita Jonë. Alianca për mbrojtjen e teatrit ditën e dieshme u përball me forca policore që kishin rrethuar godinën e teatrit kombëtar, e cila rrezikon shembjen. Njëri nga njerëzit që me muaj kanë rezistuar pra për të mbrojtur teatrin, natyrisht, është regjizori Robert Budina, i cili sot na bashkohet në program për të na sjellë këndvështrimin e Aleancës për teatrin, mbi sa po ndodh. Sot Budina do të jetë me ne bashkë me pamjet live në orën 7:30. Filmi animuar i regjizorit Artur Dauti, Macja, një film i pambaruar, pritet të shfaqet për publikun shqiptar. Do të jemi me autorin rreth orës 8 për të mësuar më shumë rreth këtij filmi, i cili si publik do të ketë jo vetëm fëmijët, por edhe të rriturit. Me regjizorin Dauti do të kuptojmë se si po zhvillohet filmi vizatimor në Shqipëri dhe cilat janë vështirësitë që hasin artistët e këtij zhanri. Aleanca Demokristiane është forca politike drejtuar nga zoti Eduard Ndocaj, i cili garoi më 30 qershor për bashkinë e Lezhës. Zoti Ndocaj deklaron se ka patur manipulime të shumta të kutive të votimit në Lezhë, ndaj sot do i drejtohet gjykatës. Por para seancës gjyqësore të zotit Ndocaj do të ta kemi atë pranë në studio për të bashkëbiseduar me të dhe për të bërë publike dhe pretendimet e tij. Ishte Pierin Dreu atje duke votuar, i cili akuzohet nga zoti Ndocaj se është aduti i votave të tij. Kundërshtari i tij. Mirë, në rregull. Atëherë kalojmë pak sa tek pyetja e ditës, atë që kemi hedhur që mbrëm gjatë ditës së dieshme pra në faqen e Facebookut. Ka qenë një status bubulak, do thoja unë, Aulona, sepse gjithë janë mbledhur rreth tij dhe secili ka një mendim për dhënë. Shumë popullor po bën këto pyetje në Facebook. Dhe aq më tepër pastaj kur presin edhe interesin publik, duke qenë se ngjarja e dieshme ishte te teatri kombëtar, dhe ne kemi dashur të dimë dhe qëndrimin dhe opinionin tuaj pra në lidhje me këtë ngjarje, pra cili është qëndrimi juaj lidhur me çështjen e teatrit. Natyrisht ka njerëz që mendojnë që ky është një problem i cili takon vetëm komunitetit të artistëve, por në fakt besoj që duke qenë se teatri është pronë e publike, pronë e qytetarëve të Tiranës, e shqiptarëve. Pronë publike, është çështje publike, pikë mbaroi, dhe publike futen. Besoj që gjithë secili nga ne ndoshta ka një opinion, ka një mendim, ka një qëndrim të cilin e mban, edhe pse në fundit janë të tjerë që vendosin, po pse jo, le ta themi zërin tonë dhe të themi dhe opinionin tonë, opinionin tuaj. Vendosin ne të gjithë bashkë. Thua? Jo, kështu do të ishte, kam përshtypjen me një status, sa bukur do të ishte me një status në Facebook, siç e bëri dikur dhe Lalieri për atë koncert, kur ishte për ditën e verës. Po, që të votojmë secili jepte mendimin e tij, lidheshin. Kam përshtypjen që nëse shikon komentet që njerëzit kanë lënë, të paktën tek faqja e CNN-it, por edhe tek komentet që i kanë lënë Lalierit në faqen e tij në Facebook apo zotit Rama në Twitter, njerëzit do të kishin vendosur që teatri kombëtar të rikonstruktohej dhe të qëndronte aty dhe teatri i ri të ndërtohej diku tjetër, ndoshta në atë bulevardin e mrekullueshëm që po zgjatet matan zogut të parë. Kështu që ka opinione të ndryshme. Kjo është çfarë njerëzit po thonë, ne duam të dimë se çfarë mendoni ju, mund të vini dhe jeni të mirëpritur lini mendimin tuaj, ai vlen në faqen e A2 CNN, një mirëpresim. Kështu që lëreni edhe për sot pra çfarë mendoni ju për çështjen e teatrit kombëtar dhe kjo, siç Aulona e dashur këtu po e nënvizonte, është një çështje e rëndësishme dhe secili e ka një qëndrim. Okej? Dakor, ecim me bllokun e parë të informacioneve tona, lidhemi si përherë si çdo mëngjes me kolegun tonë Erion Dushi, i cili na informon në këtë fillim dite. Erion, një javë për ty dhe mirëmëngjes. Duke nisur prej orëve të mëngjesit të protestat në ambientet e teatrit kombëtar dhe me kalimin e kohës situata u tensionua kur disa aktivistë tentuan të futen në godin nga pjesa e pasme e saj, por u ndalën nga forcat e rendit. Gjatë këtyre përplasjeve një qytetar mbeti i plagosur. Protestuesve ju bashkua edhe kryedemokrati Basha që akuzoi qeverinë se me projektin e teatrit të ri po tenton të pastrojë paratë e drogës. Teatrin e kanë mbrojtur me kurajo të pashoqe artistët në Aleanca për teatrin. Ne do të jemi në mbështetjen e tyre me gjitha format dhe mjetet për të ndalur këtë grabitje kriminale dhe për të bërë që çdo përpjekje për të hapur grop të teatrit kthehet në gropën e Edi Ramës dhe atyre që duan ndërtojnë.
Komisioni hetimor për shkarkimin I Lirmetës ka përgatitur pyetjet për Komisionin e Venecias, ato janë 8 dhe janë fokusuar tek roli I presidentit në proceset zgjedhore duke kërkuar interpretim nëse dekreti Kreut të Shtetit për anullimin e zgjedhjeve ka cënuar sigurinë kushtetuese dhe juridike. Materiali voluminoz I firmosur nga kryetari I Kuvendit Gramoz Ruçi pritet të dërgohet Venecias para se të vendoset për shkarkimin e presidentit. Pushimet në Shqipëri po bëhen gjithmonë më të shtrenjta për shqiptarët. Rritja e çmimeve ka qenë më e ndjeshme tek hotelet, ku një natë kushton mesatarisht 60 euro, ndërsa shtëpitë private kanë një rritje të lehtë në varësi të kushteve të përmirësuara të dhomave dhe variojnë mesatarisht në 45 euro nata. Çmimet më të larta për akomodimin ofrojnë edhe resorte për shkak të kërkesës së lartë, ndërkohë çdo vit rritje të çmimeve ka pasur edhe tek baret dhe restorantet ku shpesh nuk mungojnë as abuzimet. Në këtë situatë qytetarët shprehen se pushimet në vend janë bërë të papërballueshme. Kryeministri I dorëhequr I Kosovës Ramush Haradinaj u mbrojt në heshtje gjatë marrjes së pyetje nga gjykata speciale në Hag. Njoftimi erdhi nga vetë ish-komandanti I UÇK-s pas procesit që zgjati rreth një orë. Ai bëri me dije se ende nuk e di për çfarë është thirrur, ndërsa u shpreh optimist se kjo nuk do ta pengonte pjesëmarrjen e tij në zgjedhje. Ndërkohë Serbia reagon pas marrjes në pyetje të tij dhe pikërisht presidenti Aleksandar Vučić tha se gjykata speciale nuk do të sjellë drejtësi për serbët. Mëtej ai u zotua të luftonte për serbët e Kosovës, pasi sipas tij po përballej me një fushat presioni dhe arrestimesh nga Prishtina. Më jashtë ishte reagimi I kryetarit të Komisionit Parlamentar për Kosovën në Parlamentin e Beogradit, Milovan Dreçun, I cili pretendon se Serbia zotëron ditarin e luftës Haradinajt, të cilin ja ka ofruar gjykatës speciale. Ndër të tjera thotë se ka prova të reja që dëshmojnë fajsinë e kryeministrit të Kosovës gjatë kohës së luftës. Kaq për momentin. Bashkë ritakojmë sërish pas 30 minutash. Shumë faleminderit Erion për blogun e parë informativ ja ku e morëm zonën zotrin. Tani do të lëvizim tek këtu në Dita Jonë, do të shikojmë se si do të jetë moti për ditën e sotme. Çka dihet, megjithatë temperaturat janë ato që do të sqarojmë, të saktësojmë bashkë me kolegen ton Tanja Porja sot mëngjes. Tanja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Asnjë re në qiell, kaq mund ta them edhe unë tani me sa shikoj tabelën atje. Pak herë nga deti. Kur dal fusha e temperaturave, unë besoj që tek mëngjesi e bëndallimin, ndërsa në mesditë, pastaj në mesditë ka pas orës, këto janë orët e para të mëngjesit dhe më pas siç e shikoni, pas orës 10, gjithë territori është njësoj, që do të thotë gjithë territori është mbi 30 gradë Celsius. Le të ndalojmë tek temperaturat, në fakt pritet që sot temperaturat e mëngjesit kanë qëndruar pak a shumë të njëjta. Kemi më e ulta gjatë mëngjesit është 13 gradë në Verilindje, ndërkohë në zonat e ulëta dhe bregdetare më e ulta është 16 dhe më e larta është 23 gradë Celsius, pra këto janë vlerat gjatë mëngjesit të sotëm, ndërkohë në mesditën e sotme presim një rënje të lehtë të temperaturave. Pritet që në zonat malore temperaturat e mesditës së sotme të luhaten nga 30 në 34 gradë Celsius, ndërkohë në Bregdet dhe në ultërësirën perëndimor në gjithë zonën e ulët më saktë do të ketë temperatura jo më shumë se 36, pra 36 gradë Celsius në zonat të izoluara. Edhe dita e nesërme, në fakt dhe pas nesër ka një rënje të lehtë, të pandjeshme të thosha, presim një freskim të motit nga fundjava. Do zbresim diku në kota 33-34. Le të shpresojmë deri në fundjavë. Përsa i përket vranësirave dhe rreshjeve, nuk pritet rreshje dhe vranësira në territor, ka vetëm gjatë pasdites zhvillim të vranësirave lokale në skajin verior dhe verilindje, por pa mundur të fuqizohen vranësirat dhe të sjellin rreshje. Ky është informacioni i motit për territorin shqiptar, pra jo më shumë se 36 gradë gjatë mesditës së sotme. Faleminderit Tanja. Pra me sa duket do të vazhdojmë ta shoqëroj moti i nxehtë si pik, natyrisht jemi në korik, pse jo. Mirë, ndërkohë ne ecim më tej. Tani është ora 7:10 minuta, të shikojmë se si paraqitet trafiku në kryeqytet, nëse ka filluar lëvizja apo jo. Unë jam duke parë tabletin në këto momente, do ta shikoni edhe ju në ekran zonën zotrinj, atë që shoh unë këtu, dhe shohim se Tirana është përgjithsisht e ngjyrosur me të gjelbër. Kjo tregon se rrugët janë të kalueshme në këto momente. Shohim disa shkojmë rrugën e Elbasanit, ta bëm përshtypje, po ta shikojmë nga lart, ajo është çfarë bie në sy sot mëngjes, dhe ka një vonesë tek rruga e Elbasanit që bëhet e gjatë, pra tek kryqëzimi i saj me Unazën. Siç mund ta shikoni, ai segmenti shënuar në vishnje atje dhe portokalli do të thotë se ka pritje. Gjithashtu, nëse jeni në rrugën e Elbasanit, në bulevardin Jeanne d'Arc tek ura e tabakëve, ka pak vonesë tek semafori tani në mëngjes. Edhe tek Bryli, nëse mund ta dalloni në pjesën lart sipër
në të djathtë pra të ekranit, do të shikoni se edhe te kthesa e Brylit ka një grumbullim mjetesh atje. Rruga e Dibrës gjithashtu, kur takohet me rrugën e barikadave në qendër, do t'ju vënoj, duke nisur pak më poshtë se sa Selvia, ka që tani pra ngjyrosur me të kuqe shenja të trafikut atje, diçka tjetër edhe tek rruga Asim Vokshi, kjo është unaza e sipër me drejtimi midis rrethotullimit të Zogut të Zi dhe bulevardit Zogu i Parë. Pra nëse jeni në unaz, do të shikoni se në të dy krahët ka vonesa atje dhe rruga Sirikodra ndikohet nga këto vonesa të unazës. Sot në mëngjes shikojmë se dalja nga Sirikodra në unaz pra bëhet e vështirë, e ngjyrosur me të kuqe atje është një shkolon makinash që tentojnë të dalin. Rruga Dritan Hoxha paraqitet mirë, Teodor Keko gjithashtu ka vonesa vetëm në semaforët atje dhe hyrja e Tiranës rreth rrotullimi i Shqiponjë zonjë Zotrinj ka edhe për sot trafik siç ka zakonisht, duhet thënë, hyrja dhe dalja e Tiranës atje, vështirësia e zakonshme e atij rreth rrotullimi. Kaq për këtë moment. Për trafikun në kryeqytet, ne do të shkojmë më tej tani me tjera informacione, lidhemi me Krist Martiron dhe redaksin e sportit për të marrë vesh gjëra me top tani. Ja për ty, Krist. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë, është dita e Partizanit sot, sepse pas eliminimit nga Champions, Partizani do të luajë në turin e dytë kualifikues të Europa League. Edhe këtë herë kundërshtari është i vështirë. Të kuq do të jenë përballë moldavëve të Sheriff Tiraspol, një tjetër skuadër që është tepër cilësore. Megjithatë, kampionët e Shqipërisë do të bëjnë të pamundurën për të vazhduar më tej aventurën europiane dhe optimizmi në radhët e tyre nuk është i vogël. Pas tërvitjeve zyrtare, Partizani dhe Sheriff Tiraspol do të zbresin në fushë këtë të njëjtën në orën 17:30 në stadiumin Selman Stërmasi. E rëndësishme është që të krijojmë raste ashtu si bëm përballë Karabakut, një skuadre shumë të fortë, por ndaj së cilës kishim mundësitë tona. Kemi detyrim të bëjmë maksimumin në aspektin psikologjik, fizik dhe të përqendrimit. Fitoria vjen si rrjedhojë këtyre elementeve. Duhet të hedhim në fushë një skuadër të ekuilibruar e cila mbrohet në blok dhe sulmon me forca të mjaftueshme. Paraqitjet e ekipit më kanë dhënë besim për këto dy sfida ndaj Sherifit. Sherifi është një ekip që as nuk do mbi vlerësuar, as ta nuk vlerësosh. Është një skuadër e mirë, po i kemi parë ndeshjet që kanë luajtur dhe mendoj se do t'i godasim në ato pika që ata kanë të dobta. Partizanin e kanë parë në ndeshjet kundër Karabakut, kanë trajner të ri dhe stili tyre ka ndryshuar. Edhe ne kemi ndryshuar shumë lojtar, luajmë së bashku prej vetëm 20 ditësh. Ndonjëherë nuk e di çfarë të pres nga ekipi im, por synojmë një paraqitje të mirë. Nëse Liridon Latifi luan ashtu siç bënte para 2 vitesh me Skënderbeun, do të ishte diçka shumë fantastike për ne. Theni në Shqipëri si kundërshtar me Sherifin përballë këtij Partizanit, e ndjen ndonjë çik si ndeshje speciale këtu edhe sepse i ke pas rival të mëdhenj kuq kur luhet te Skënderbeu. Jo, normal, e ndjej si një ndeshje shumë të mirë, një emocion i mirë më kthy në Shqipëri, edhe për me lujt ndeshjen në Europa League. Shpresoj që vetëm të jetë një ndeshje korrekte edhe le të fitoj më i miri. Do të mbetemi tek Partizani sepse kryeqytetasit kanë përforcuar mbrojtjen sërish pas akordit me italianët e Hellas Veronës. Kampionët e Shqipërisë kanë afruar në formë huazimi 24 vjeçarin Dejan Boldor. Mbrojtësi rumun është në pronësi të skuadrës në Serie A, ndërsa sezonin e kaluar ishte huazuar tek Foggia në Serie B. Boldor është futbollisti i dytë i cili afrohet Partizanit nga Hellas Verona në këtë edicion pas sulmuesit Josef Ekuban. E ndërkohë, në pritje të trajnerit Shpëtim Duro, në pritje të zyrtarizimit të tij, i cili ka firmosur kontratën me Kuksin dhe do të zyrtarizohet mëngjesin e sotëm, klubi afron një tjetër talent të përfaqësuese së 21 vjeçarëve të Kosovës. Në kampionët e Shqipërisë arritën akordin me kroatin e Osijekut për të marrë sulmuesin Mirit Daku, 21 vjeçar i cili është i ngjashëm për nga shtatlartësia dhe karakteristikat me Sidrit Gurin, do të luajë për një sezon tek Kuksi, me klubin që ka të drejtën e blerjes së kartonit. Sulmuesi i shpresave të Dardanëve ka luajtur edhe me Ajvalin apo Llapin në kampionatin e Kosovës. Këto ishin zhvillimet shkurt për këtë blok të parë sportiv. Faleminderit Kris për informacionet e para të kësaj dite, ndërkohë ne ecim më tej, tani jemi kurioz të dimë se çfarë ka ndodhur në datën 25 korrik. Po, e vërtet. Apo jo? Vërtet? Më dhe ti të vërtet. Po pres 25 korrikun. Okay, ta ndjekim, mirë ndjekim. Çfarë ka ndodhur 25 korrik? 306
Konstantini shpallet perëndor nga legionet e tij praktike zakonshme e shpalljes së perëndorëve në Rom, ku legionet gjithashtu rrëzonin perëndor. 9 vjet më vonë, në 315-ën, harku i Konstantinit përfundon pranë Koloseut për të përkujtuar fitoren e tij në betejën e Urës, Milvian, në vitin 312. 1593, Henry IV i Francës konvertohet publikisht nga protestant në katolik. Henry ishte monarku i parë francez i shtëpisë së Bourbonëve. Konsideruar si uzurpator nga katolikët dhe tradhtar nga protestantët, Henry urrehej nga popullata dhe i shpëtoi të paktën 12 tentativave për vrasje. 1609, ania angleze si Ventur, gjatë rrugës për në Virginia të Amerikës, ndeshet me stuit fuqishme dhe detyrohet të ndalet në një ishull për të shpëtuar nga mbytja. Udhëtarët mbeten në ishull, duke formuar një koloni të re, Bermuden. 1788, Wolfgang Amadeus Mozart përfundon simfoninë e tij numër 40, por nuk arriti ta dëgjojë të interpretuar. Sipas disa biografëve, Mozarti shkroi simfoninë 39, 40 dhe 41 për të interpretuar pas vdekjes ose si apel për përjetësi. 1946, bomba e parë prova atomike amerikane shpërthen në ujë pranë ishullit Bikini në Paqësor. 1956, fëmia i parë në epruvet në botë, Louis Joy Brown, lindi në Angli. 1961, në një fjalim, presidenti amerikan John Kennedy thekson se çdo sulm ndaj Berlinit është sulm ndaj NATO-s. 1984, kozmonautja sovjetike Svetlana Savtiskaya bëhet gruaja e parë që ecën në hapësirë. 2010, WikiLeaks publikon dokumente sekrete mbi luftën në Afganistan, një nga rrjedhjet më të mëdha të informacionit në historinë ushtarake të Shteteve të Bashkuara. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e A2 CNN. Tani është koha për të parë disa prej titujve kryesor që kanë mediat online. Sot mëngjes do të nisim me faqen e televizionit ton, është a2cnn.com. Po, jemi me njërë me faqen e a2cnn.com për të parë pra edhe në qendër të vëmendjes që natyrisht nuk mund të shpëtonte ngjarja e mbrëmshme para teatrit kombëtar. Policia të rriqet nga teatri kombëtar, basha protestuesve jeni etaloni i ri i qendresës. Dhe në lidhje me këtë temë, protesta kundër shembjes së teatrit Meta dërgon në kushtetuese ligjin Rama s'mund ta marrë penga asnjë minorancë. Teatri kombëtar Basha është shprehur gjithashtu gropa në truallin e teatrit do të jetë gropa e tyre. Mund të lexoni dhe mund të klikoni në fakt, ka qenë edhe një speciale realizuar nga pikërisht nga gazetare Luela Myftari pak më parë, pra pikërisht për teatrin, një speciale, një vit protest se si ka qenë pra kjo qendresë e artistëve për të mos shëmbur teatrin, nëse mund të klikoni aty mund ta shikoni të plotë këtë speciale, por në të tjera edhe Rama është shprehur për teatrin, pra nuk mund ta marrë peng asnjë minorancë. Pra këto janë disa prej titujve kryesorë që kanë të bëjnë me teatrin, por ndërkohë ka edhe të tjera zhvillime. Jemi nga më të mirët në rajon për sigurinë ushqimore, reagon eksperti ekonomisë zëvendës ministri Qenka nga Jupiteri. Pra ky është debati realizuar mbrëm pikërisht përballë gazetares Aurora Sulçe në lidhje me temat e ekonomisë që janë zhvilluar këtu në A2 CNN. Por mund të lexoni ndër të tjera në Elbasan sekuestrojnë prona me vlerë 700.000 euro. Boris Johnson i zyrtarisht detyrën si kryeministër i Britanisë së Madhe. Mund të lexoni gjithashtu turistët që ndrojnë 4.3 ditë, shpenzojnë 52 euro për person. Bumë çmimesh në Bregdet, qytetarët janë të pabërballueshme. Mund të lexoni gjithashtu përplasën 2 avion të vegjël në kufirin mes Italisë dhe Francës, ka viktima. Dhe nëse lexojmë edhe më poshtë, ndërkohë Meta do të vënë para drejtësisë rilindasit vendas e të huaj që bllokuan reformën. Dhe në brendësi të faqes ka të tjera zhvillime ekskluzive. Meta në Komisionin e Venecias 8 pyetjet e hetimorit. Basha me kryebashkiakët e djathtë mziu qeverisim deri në vendimin e kushtetueses. Dhe e fundit pra që lexojmë tek A2 CNN për të rikthyer sërish tek A2 Business, siguria ushqimore, zëvendës ministri i bujqësisë, jemi nga më të mirët në rajon dhe natyrisht kjo deklaratë e tij ka patur më pas edhe reagime nga ftuarit e tjerë në studio pra këtu në A2 CNN. Këto dhe të tjera janë në faqen e televizionit tonë, ju kujtojmë si për herë për të shkarkuar edhe aplikacionin e A2 CNN në telefonat tuaj për të qëndruar gjithmonë të informuar. Një jetë shumë kollaja, është pikërisht ky aplikacion shumë i bukur,
i kuq me të bardhë, bie me njerë në sy dhe duhet jetë pjesë e ditës tuaj. Ne do kemi atë me ju. Vetëm disa sekonda, pastaj. Pam. Ecim më tej. Shkojmë tek Panorama tani, shikojmë disa prej titujve kryesorë që ndodhen tek kjo gazetë janë kryesore të Panoramës në momentet e fundit. Protestuesit i bie fikët, Berisha publikon videon barbaria e narkohorrave me gaz lëciellës, le në vdekje klinike qytetarin, është zoti Berisha pra që në Facebook shpall vdekjen klinike të personit që ndodhej në shesh para teatrit. Basha u bashkohet protestuesve tek teatri, qytetarët e bashkuar bëhen të pathyeshëm përballë së keqes, pra është kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili në darkë ka shkuar dhe është bashkuar me qytetarët që protestojnë tek teatri kombëtar. Tërhiqet policia, artistët e teatri, thirrje qytetarëve që të vazhdojnë rezistencën. Ndërkohë, nipi i bosit të drogës, ky është i riu që ju sekuestruan 700.000 euro pasurish. Policia e Elbasanit pra që ka vendosur një sekuestro preventive mbi rreth 700.000 euro pasuri të një të riu që dyshohet se ka përfituar përmes aktivitetit mafioz. Tërhiqet policia dhe forcat speciale, protestuesit futen brenda teatrit, ky është një lajm i vonët dje pra, dhe një tjetër nga studiuesi Aurel Plasari, kryeshërbëtori jo vetëm nuk e njeh demokracinë, por as nuk e do atë. Plasari zbërthen qëndrimet e Ramës për teatrin. Dhe fundi që lexojmë tek Panorama, edhe në minorancë, edhe arrogant i pacip. Aktori i njohur i kthehet Ramës, çfarë shteti dhe qeverie drejton ti, ka qenë Naun Shundi pra i cili ka folur bashkë me protestues të tjerë kundër zotit kryeministër ditën e djeshme. Eci më tej, jemi me një tjetër media tani në këtë mëngjes datës 25 korrik për të parë dhe titët kryesor të Mapos dhe në qendër vëmendjes është Basha i cili ka bërë thirrje nesër sërish tek teatri kombëtar, pra kjo deklarata e zotit Basha. Tërhiqet policia, qytetarët futen brenda teatrit kombëtar. Lajmi shoqërohet me foto dhe video në Mapo në këtë mëngjes. Në Australi doli në parti me shoqet babai shqiptar vret vajzën. Është ky lajm që vjen për te kufive. Qëlloni mbi teatrin, mos e humbisni punimin e KPG-ut. Kjo është edhe pra që ka publikuar ai tek Mapo në këtë mëngjes. Kryebashkiakët e Partisë Demokratike takojnë Bashën, nuk i lirojmë zyrat. 33 vjeçarit nga Elbasani sekuestrohen pasuria 700.000 euro. Shkarkimi i metës bardhet shkresa kuvendit e të pyetjet e Venecias. Lexojmë gjithashtu tjetër vendim kontradiktor, gjykata e Tiranës njeh mandatin e Veliajt. Rilindja duhet u kthejë Shqipërinë shqiptarëve, teatrin aktorëve. Dhe e fundi që lexojmë tek Mapo në këtë mëngjes, Rama, minoranca s'mund të marrë peng vendin, teatri i ri do të ndërtohet, është ky pra reagimi i kryeministrit Rama në lidhje me ngjarjen e ndodhur brenda përpara teatrit kombëtar. Ne ecim atje. Shkojmë tuti tani, shkojmë tjetër media dhe të tjerë tituj, sot në mëngjes është koha për shqiptarja.com, lexojmë atje, policia tërhiqet pas 12 orësh, Basha zhvendos protestën e opozitës tek teatri, nesër në 11:30 sërish këtu, ndërkohë Rama thot teatri do të ndërtohet, nuk ka mandat që ta pengoj. Veliaj, pas kaq vitesh, Basha shkon për herë të parë në teatr, pra ka qenë edhe kryetari i bashkisë i cili ironizon zotin Basha se nuk shkon në teatr. Okej. Lexojmë tutje tani tituj tek shqiptarja.com, donte t'i vënte gropën biznesmenit polak, kapet bashkëpunëtori i shishit në Durrës. Ky është një lajm pra që vjen nga bota e krimit. Ndërkohë, hetini për metën, kuvendi 8 pyetje Venecias, na sillni përgjigje sa më shpejt, a e shkeli ai ligjin pra. Kjo është tema e letrës drejtuar Komisionit të Venecias. Kryebashkiakët e PD-s marrin porosit nga Basha, nuk ka asnjë shans të lirojmë zyrat, kanë thënë ata. Ndërkohë që lexojmë se PD-ja del blof. Ervin Saljani dorëzon provat në thonjza e veta kundër prokurorit të Babales. Është ish deputeti i Partisë Demokratike pra Ervin Saljani, që ka qenë në kolegjin e pavarur të apelimit. Ndërkohë, lexojmë një tjetër titull të shqiptarja.com, është i fundit që do të lexojmë atje. Dosja 3.4 milion euro, Basha nesër, pra sot, merret në pyetje nga prokurorët belg. PD është gati, ka thënë zoti Basha pra nga ana e tij. Okej. Duhet seruar vetëm një gjë se mund ta bëjnë të tingëlloj ndryshe. Zoti Basha nuk është i dyshuar në këtë çështje, ka qenë ai që ka hedhur akuza se Toyota ishte e mbushur me paraprakisht, pra prandaj po e pyes. Mirë, ecim më tej, ndërkohë jemi me një tjetër media në këtë mëngjes, jemi me reporter.al dhe të shikojmë titujt kryesor, ku natyrisht edhe në këtë rast është në qendër teatri si në çdo media në këtë mëngjes.
15 orë rrethim, tension, përplasje dhe paradokse në betejën për teatrin kombëtar. Policia u përplas gjatë gjithë ditës me artistët dhe protestuesit, duke marrë paradoksalisht në mbrojtje godinën që qeveria e ka dënuar me shendje, ndërkohë që protestuesit vazhdojnë betejën për mbrojtjen e teatrit. Pas këmbguljes për të marrë godinën, policia u tërhoq në mënyrë të beftë në mbrëmje nga sheshi. Po mund të lexoni gjithashtu të tjera nga vendi. Këshilltarja e gjykatës së lartë Maela Alicanaj kalon vettingun. Kreu i gjykatës administrative të Gjirokastrës përballet me vettingun, ndërkohë që prokuroria e Kukësit kërkon burg për 8 protestuesit kundër vendpagesës në rrugën e Kombit. Por mund të lexoni gjithashtu dhe nga rajoni, Bashkimi Evropian tani më e rëndësishme se kur për Ballkanin. Haradinaj refuzon të përgjigjet prokurorëve në Hag dhe e fundi që lexojmë tek reporter.al në këtë mëngjes, luftëtar, politikan i dyshuar, betejat ligjore të Ramush Haradinaj, pra është kjo analizë që bëhet për politikanin nga Kosova. Mirë, eci më tej ndërkohë, vazhdojmë me një tjetër media. Shkojmë tutje tani, shkojmë një tjetër media, të tjerë tituj që do të gjejmë është koha për Java News. Fotot në Australi shqiptari vret me thik të bien pse doli natën me shoqet. Ky një lajm i tmeshëm, pra që vjen nga larg. Zbulohet emrat e shqiptarëve të arrestuar për trafik droge në Bologna, edhe ky lajm jo i mirë, ndërkohë artistët dhe militantët, shënon Java News, gujohen brenda, policia rrethon godinën e teatrit kombëtar. Hetimi për metën, Komisioni Hetimor dërgon 8 pyetje Venecias përpara shkarkimit. Toyota Yaris Basha mëngjesin e të enjtës pra sot do të merret në pyetje nga prokurorët belg për të folur mbi këtë ngjarje. Gjykata konfirmon mandatin e Veliajt, zyrtarisht kryetar bashkie për herë të dytë, pra Erioni do të jetë në krye të bashkisë së kryeqytetit. Ndërkohë Rama i prer me teatrin, teatri i ri do të ndërtohet, ka deklaruar ai pra me tonin autoritar. Si thuhet? Autoritar? Po. Minoranca nuk ka mandat të pengoj. Meta hap një tjetër front lufte me PS-n, çon kushtetuese ligjin për teatrin kombëtar. Ky është titulli i fundit që shohim tek Java News, më shumë mund gjeni duke klikuar atje. Mirë, eci më tej ndërkohë tani jemi me monitor me lajme që vijnë nga ekonomia dhe nga biznesi për të parë se çfarë ka interesante këtu në këtë mëngjes. Fusha dhe ANK, kompani që premtojnë projekte të mëdha, kishin fitime modeste më pak se 1 milion euro në 2018. Eci më tej parandalimi i pastrimit të parave, si do të kontrollohen aksionerët e bankave dhe do të pengohen pronarët offshore. Shtyhet hetimi për tregun e taksive, institucionet vonojnë informacionin te konkurrenca. Shqipëria e sëmur në thonjza, numri i të shtruarve në spitale arrin rekord në 2018. Policat kufitare AMF vetëm në pikat e autorizuara, verifikojni ato online. Dhe ndër të tjera mund të lexoni Shqipëria me më pak makina në Evropë në raport me popullsinë. Por nga vendi mund të lexoni gjithashtu unaza e madhe, kompanitë e sigurimit do paguajnë $2.6 milion pas skandalit me DH Albania. Seko me bankierët, masa konkrete për gjallërimin e kreditimit në vend. Dhe e fundit që lexojmë tek Monitor, vetëm mëngjesin e sotëm, pra të ndjeshëm e sa duket, mbi 5.000 qytetarë të Kosovës kanë hyrë në Shqipëri. Është kjo shifër pra që me sa duket Shqipëria vijon të mbetet vendi preferuar i shtetësve që vijnë nga Kosova dhe është kjo shifra pra që është shënuar në mëngjesin e ditës së djeshme. Mirë, eci më tej ishte Monitor, ne vazhdojmë, jemi në Kosovë mos gaboj. Okej, do shkojmë te koha.net në këtë moment të shikojmë se çfarë ka në realitetin kosovar. Thaçi pret zgjedhjet në LDK, është titulli i parë që sugjerohet te koha.net, ndërkohë kundër korrupsioni gjen shkelje në tenderin e kushtetueses për mbi ndërtimin në objektin ekzistues. Tjetër titull nga koha.net, infermierët e psikiatrisë nuk e njohin Blerim Sylën si përfaqësues të interesave të tyre. Të tjerë titull këtu, mashtrimet me pensione, disa qytetarë paguan nga 50 euro aplikimin për pensione nga Serbia. Ndërkohë që pasqyrohen edhe te koha.net pra në faqen nga Prishtina, përplasjet mes Ramës dhe opozitës vazhdojnë rreth teatrit kombëtar dhe e fundit te koha.net është Isufi, liderët e koalicionit kanë pasur ftoje raportesh, por jo të tilla sa për të rrezikuar qeverinë, pra bëhet fjalë për politikën dhe koalicionet në Kosovë. Mirë, shumë mirë, tani edhe me një vështrim të shpejtë tek CNN dhe titullit kryesor. Ja, ku kemi në qendër vëmendje, shikoj Hong Kongun. Shikojmë se në Hong Kong protestuesit janë duke mbaruar kohën e tyre, pra nuk ka mbetur shumë kohë, është një analizë e cila tregon se si demonstruesit e rinj janë të vendosur që të luftojnë për lirinë e tyre përpara se të vijë 2047 dhe Hong Kongu të bëhet thjesht një qytet normal i Kinës. Kjo do ndodhi pra
në këtë proces të rianeksimit të Hong Kongut nga Kina. Raporti I Müllerit para Kongresit është në qendër të faqes së CNN-it dhe shohim se sipas CNN.com I lë demokratët në Kongresin Amerikan pa një shteg të qartë drejt largimit nga zyrat të presidentit Donald Trump. Ndërkohë që Donald Trump nga ana e vet është kombatetiv, thotë CNN-in, pra është luftues, por e humbet qetësinë kur është nën trysni. Ndërkohë që Boeing thotë se mund të duhet që ta mbyll një herë për gjithmonë ndërtimin e fabrikën që ndërton 737 Maxin, pasi edhe pse avionët janë ende në prodhim, nuk ka një nga ana e shtetit, pra nuk ka një po themi çlirim të këtij modeli I cili deri tani është I detyruar të qëndrojë me rrotat në tokë, të mos fluturojë. Mirë, këta janë disa prej titujve kryesor tek CNN, shikojmë edhe historinë e këpucës Nike me qira fjala. Lexoja një ditë atë histori dhe tregon Nike-n e parë me këtë lloj gome, po ta shikojmë tek CNN një moment, dhe se si zotria që e shpiku përdorte hekurin hekurosës të gruas së tij për të arritur atë harkim të pra atë harkun që ka krijuar. Pra nëse klikojmë tek ajo këpuca Nike që kemi pikërisht këtu tek faqja e CNN. Nëse shikojmë dot faqen e CNN-it sërish në ekran të madh. Nëse mund të klikojmë vetëm për pak sepse është shumë interesante kjo. Jo, nëse kthehemi mbrapa tek këpuca e Nike. Këto janë ato pikërisht vendet e Europës që pam dje gjatë ditës së dieshme, megjithatë ja ku e kemi aty poshtë, po. Edhe një herë pra po tregoj, po thoj për këtë këpucë e lëm këtu. Mos e lëvizje, ishte shumë interesante. Kjo këpucë është shitur në një ankant dhe ka marrë çmimin më të lartë që është shitur ndonjëherë në këpucë. $437,500. Është shitur në Sotheby's, që është njëra ndër shtëpitë kryesore të ankanteve në New York, dhe është e tillë sepse është modeli I parë që Nike bëri vetëm 6 të tilla, dhe kjo ndryshoi në një farë mënyrë dhe revolucionarizoi dhe mënyrën e formën se si I veshim atletët sot. Kjo është nga vitet 70, ishte e para dhe po thosha që për ti arritur atë harkun, qoftë se si ngrihet goma nga poshtë, ai përdorte hekurin e gruas, sepse reagonte plastika ndaj të nxehtit dhe këpuca e parë u bë pikërisht me hekur. Shumë interesante. Mirë, ku ka arritur sot tani më këto këpucë që mbajnë. Edhe mbasi ti ke zhveshur, ti shesësh vitin më vonë për $437,000. Jo, keq. Jo, keq, se blen një shtëpi. Dakor, mirë, këto ishin lajmet kryesore dhe më interesante që në faqen e parë të CNN-it. Ne vazhdojmë që ndrojmë tek arena ndërkombëtare, nëse mund të shprehemi kështu, sepse fotot që do të vinë tani përkasin pikërisht botës së një dite më parë dhe më pas ne do të jemi këtu për të vazhduar për të folur për aktualitetin. Do të përpiqemi të japim informacion ndoshta edhe për çka ndodhi dje me teatrin, do të shikojmë dhe do t'ju informojmë, kështu që qëndroni me ne.
Mira, ku jemi sërish së bashku, jemi gjithmonë live këtu në A2CNN, në Dita Jonë, për t'ju informuar si për herë, dhe në qoftë se bëhet fjalë për t'ju informuar, nuk mund të rrim pa ju dhënë informacionin edhe në lidhje me ngjarjen e teatrit, pra pam se si artistë dhe qytetarë u bashkuan për të mbrojtur përpara forcave të policisë teatrin kombëtar, ndoshta në një shëmbje hipotetike, por që në fakt nuk ndodhi gjithsesi. Dhe duam t'ju informojmë në lidhje me këtë, kemi hedhur dhe një pyetje në Facebookun e A2CNN, pra cili është qëndrimi juaj i qytetarëve, pra në lidhje me këtë, me çështjen e teatrit kombëtar, cili është opinioni juaj, jeni pro? Kanë ardhur shumë komente, me thënë drejtën. Nëse mund të lexoj njërin, Agri na ka shkruar, thotë personalisht mua teatri si godin nuk më pëlqen, por ndoshta kjo vjen nga fakti se është lënë të degradohet në këtë gjendje. Por çështja këtu nuk është të prishet apo të ndërtohet një i ri apo të rikonstruktohet, pasi çdo kush ka shijet e tij. Aty po bëhet një vjedhje e madhe e pronës publike dhe vjedhjen dhe korrupsionin duhet ta denoncosh, ta protestosh dhe të mos rrish indiferent, shkruan Agri Hyseni. Po, ndërkohë ka dhe opinione pro dhe kundër, për shembull dikush tjetër thotë, e kemi në faqen A2CNN, pra Eduardi thotë ndërtohet, për mendimin tim thotë, një teatër i ri me parametra modern që të rezistoj shekullit të ri. Kjo duhet të jetë në interes të gjithëve. Për shembull thotë ai sjell një shembull, në Milano u vendos të shëmbet San Siro për t'i hapur vendin një stadiumi të ri, plus një kompleksi që do të punësoj 3000 vet. Pra bëhet një lloj krahasimi dhe atje, pra me sa duket Eduardi është pro prishes pra së teatrit, ndërkohë nëse mundet regjia ti nxjerrim këto komente edhe live. Sajmiri ka shkruar thotë afere ndyrë korruptive, kush mendon ndryshe, le të shkoj të shikoj një film në kinema Millennium, e cila nuk ekziston. Me sa duket jo. Por vazhdon edhe opinionet që janë kundër, dikush tjetër shprehet dhe thotë që e gjithë bota mbar thotë i ka si të vyra ndërtimet e vjetra për të treguar, pra është Dafina e cila shprehet në këtë mënyrë, pra për të treguar fillimin e kulturës, kurse ne në Shqipëri i shkatrojmë ato dhe nuk kemi asgjë pra për të demonstruar dhe brezave që vinë dhe nga jeta që ka qenë më përpara. Por edhe Enkelida bën një pyetje, thotë pyetni botën a do t'i shemte teatrot, për shembull strukturat e teatrit të Romës është akoma si ajo e kohës së lash kur bëheshin duele, pra tregon ajo. Pra janë të shumtë ka dhe nga ata që janë indiferent. Xhimi për shembull ka shkruar mua s'mintereson fare teatri, mua më mungon uji i pishëm në shtëpi, thotë ai, dhe jetoj në Tiranë. Kështu që mbasi të më sillni ujin dhe teatrin. Megjithatë ne po na ofrohet një teatër modern. Po, sigurisht. Dhe e fundit që lexojmë Ilirianin, për shembull shprehet që për mua është teatri më i shëmtuar në botë, duhet ishte prishur me kohë, ka dhe opinione të kësaj natyre gjithsesi. Dhe e fundit e fare tani në këtë rast është Reka i cili na shkruan askush nuk i shem godinat e vjetra, aq më pak pastaj kur flitet edhe për trashëgiminë. Është Aulona, pse s'lexon 108 komente? Jo, sepse më vjen keq. Dua të respektoj të gjithë teleshikuesit sepse kanë qenë vërtet shumë të mirë. Njëri nga njerëzit që ka qenë gjithmonë në qendres për teatrin kombëtar ka qenë edhe Neritan Liçaj, njëri ndër aktorët e shkëlqyer, mua më pëlqen jashtëzakonisht shumë si loj. Megjithatë ne do të takojmë sot atë si një aktivist, si një mbrojtës i godinës së teatrit, ka qenë gjatë gjithë kohës Neritani atje, edhe mbrëmjen e dieshme, edhe sot në mëngjes që herët duke folur për mediat. Neritan, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Neritan, nga unë Aulona dhe Blendi, ne nuk ka shikon, por që gjithsesi jemi në lidhje të drejtë për drejtë. Duam të dim Neritan për te mbrëmjes së dieshme që ne e pam të transmetuar edhe në ekranin e televizionit tonë se çfarë ndodhi. Mund të thuash aktualisht në çfarë pike jeni, çfarë do të ndodhi, si jeni të organizuar, si mendoni të reagoni? Aktualisht, po, okay. Është ajo organizimi që kemi bërë që prej pothuajse 6 ditësh këtu, që kaluam protestën në 24 orë, jemi të ndarë me turne, njerëz qytetarë që janë bashkuar protestës tonë dhe bëjmë turne, kur disa shkojnë shplodhen, vinë të tjerët në mënyrë që ta ruajmë 24 orë për 24. Tani situata është jashtëzakonisht e qetë dhe gjatë natës ka qenë e qetë, nuk ka pasur asnjë lloj provokimi, asnjë lloj tensioni, si duket është kuptuar edhe nga njerëzit e pushtetit që të sjellësh polici përpara teatrit, përpara artistëve është një absurditet i madh. Dhe uroj që të kenë hequr dorë, por një gjë garantoj që ne vazhdojmë të jemi të bindur dhe të mëse të gjej fjalën shqip. Vendosur, do të ishte ndoshta. Siamo fermi, do të jemi të vendosur, eksakt, se s'po më falni, lodhja është e madhe. Neritan, më lejo të pyes diçka. Çfarë mendon se ndodhi dje? Çfarë ishte kjo gjëja dje në mëngjes, befras, pa pritur, pra pas muajsh qetësia atje në shesh, vjen policia, rrethon një godinë cilën në fakt nuk duan ta mbrojnë, por duan ta shembin. Dhe ndodhi ajo që ndodhi dhe të riqet ndarë. Çfarë mendon se ishte ndodhia e djeshme?
Shiko, ne e dinim se kemi një vit e gjysmë që protestojmë dhe ne e dinim që kokëforcia e pushtetit do na sillte një ditë në një pikë përplasjeje. E dinim dhe ishte pikërisht ajo dita e djeshme, sepse sollën forcat e policisë kundër artistëve, kundër teatrit, për të prishur teatrin, ky ishte një absurd i madh. Këtyre u err aq shumë syt pushteti sa që nuk kuptojnë më as çfarë bëjnë, domethënë. Ai ishte absurdi më i madh. Unë e dija shumë mirë, isha i bindur brenda vetes, se ditën që këtu do vinin forcat e policisë, gjithë Shqipëria do të ndizej, sepse kundër kujt po i sjell. Po këta zotrinj e pushtetit nuk e kuptojnë këtë. Kanë hyrë në një spiral absurdi që nuk kuptojnë më as çfarë bëjnë, as çfarë reagimesh mund të ketë etj etj. Kjo ndodhi. Erdhi policia përballë artistëve për të prishur teatrin. Nuk ka më ku të shkojë, domethënë. Dhe ndjeshmëria ka qenë shumë e madhe. Mua ç'më kanë thënë se unë kam qenë brenda, nuk i kam ndjekur shumë, por ç'më kanë thënë njerëzit tanë që gjithë Shqipëria është elektrizuar në kuptimin e mirë të fjalës. Në fakt, Nerita ne pam edhe ditën e djeshme që bashkë me ju bashkuan edhe ish deputet edhe kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha, ishte bashkë me ju pra brenda në sallën e teatrit kombëtar. Në fakt duke pjekur për të bërë një krahasim edhe me protestën e studentëve. Nëse të kujtohet, me protestën e studentëve pam një reagim, le të themi, unanim të tyre, të cilët se thua nuk donin që politikat t'i merrte penga apo jo kauzën e tyre. Mendon se ndoshta do të kishte qenë një lëvizje e duhur që edhe ju të kishit lënë politikën jashtë kësaj kauze dhe të ishte ajo kauza juaj dhe jo e politikës. Si mendon? Jo, kauza është e jona. Domethënë, kauza është tërësisht e jona, nuk është fare e politikës. Megjithatë, po përdoret politikisht kauza juaj, po flitet në emrin tuaj, po flitet në emër të teatrit. Jo, s'po përdoret, jo, nuk po përdoret fare politikisht. Kauza e teatrit është një kauzë mbarkombëtare. Kanë ardhur edhe të majt këtu tek ne dhe janë mirë pritur. Mirë presim edhe Ramën edhe Veliajin po të vinë, po ata nuk vinë këtu. Në qoftë se protesta jonë do ishte politizuar, do kishte rënë si protesta e studentëve dhe këtë besoj e kemi të qartë të gjithë. Kauza jonë ka një vit e gjysmë që reziston, pikërisht sepse politika është mbajtur jashtë, sigurisht na kanë ndihmuar dhe kjo është mos e normale, sepse kauza e teatrit kombëtar nuk është as e PD-s as e PS-s. Ata na janë ofruar për ndihmë dhe ne e kemi pranuar ndihmën. Pa diskutim, po. Janë ofruar edhe intelektual, janë ofruar edhe shumë njerëz të mediave. Pse thuhet vetëm politika? Jo, kanë ardhur jashtëzakonisht njerëz dhe nga PS-ja. Prandaj të mos e dërmojmë këtë kauzë duke u përpjekur ta tregojmë si politizuar, sepse nuk është as pak e tillë, kjo është një kauzë qytetare. E rëndësishme është në rinjtë që mos marrin protagonizmin tuaj, jeni ju protagonistë. Që zgjat për një vit e ca s'ka, nuk e merr protagonizmin ton, as pak. As pak nuk e merr as kush. Kryeministri reagoi dje. Në shesh për një vit e gjys. Kryeministri reagoi në Twitter dje duke shkruar se ju jeni një minorancë dhe nuk e ndaloni dot sepse s'keni asnjë mandat. Teatri do të bëhet, tot kryeministri do të bëhet ashtu si them unë, duke thënë me fjalë tjera. Si përgjigjesh Neritan? Po shiko. Unë i përgjigjem që kryeministri teatri do të bëhet ashtu si dua unë dhe ne jemi majorancë dhe ti e di shumë mirë. Shiko, ai ka dalë jashtë realitetit. A është një lodhur me qitjana atje që rri varur kot pa pasur asnjë lloj pushteti më. Atë është një general që s'ka më ushtri. Ne informacionet na vijnë nga brenda bashkisë, na vijnë nga policia, na vijnë nga teatri, ne jemi fitimtar sepse edhe ai kot bën gam se kujton se akoma me këtë 6 vjet që përpiqet u thot gënjeshtra shqiptare dhe shqiptarët e han. Gabime ka dhe ky lepurushi tjetër i bashkisë. Gabime kanë të rrinur, të ulin kokën, të kërkojnë ndjesë publike, do fitojnë shumë më tepër pikë duke kërkuar ndjesë, sepse në fund fare do të tregoni që okej, gabuam me lamat muhabet, se sa vazhdojnë me këtë si qeni që le, por nuk të ha. Le ta provoj, kur të doj, teatri do jetë këtu, Jo, dua të pyes, si e gjen komunitetin e artistëve ky moment kritik apo jo, sepse po flasim për shërbim e teatrit, gjithsesi herët avon do të merret një vendim dhe do të ketë zhvillime. Si e gjen komunitetin e artistëve pikërisht ky moment? Jeni të bashkuar, jeni të unifikuar, jeni një zë i vetëm? Unë nuk mund të flasë për gjithë komunitetin e artistëve, unë di që dje ardhja e policisë këtu, si duket i bëri edhe më të ndjeshëm edhe artistët, dhe dje ka pasur shumë të për artistë, se zakonisht erdhën u bashkuan, dhe jo vetëm artistët skenës dhe të ekranit, por edhe të institucioneve të tjera të artit e të kulturës, dhe më në fund të kuptuan edhe ata qëllimin e mirëfillt të qeverisë edhe të bashkisë, jo më
për të bërë një teatr kombëtar të ri, që s'është projekt ai dhe po doni analizojmë, por kuptuan qëllimin e vërtet për të asgjësuar artin dhe artistët. Për të shuar farën e artistëve në Shqipëri, sepse dihet kush e bën këtë gjë, e bën diktatura. Për ata njerëz që mund të kenë pak njohuri mbi këtë çështje, ti e the edhe vetë keni një vit e gjysmë që i rini mbi kokë. Si do ta shpjegoje për dikë që është, si thua, ignorant lidhur me sa po ndodh në teatrin kombëtar? Çfarë po ndodh me teatrin kombëtar? Cila është akuza juaj për qeverinë dhe për parlamentin që e ka miratuar këtë ligj? Bashkë me emrin e kompanisë që do ndërtoj brenda në ligj. Kjo ka qenë e kundërshtuar nga Bashkimi Evropian. E mbaj mend që në shtator të 2018-s qeveria tha që do të reflektonte mbi kritikën sepse ishte gara, nuk ishte e ndershme dhe e hapur për gjithë kompanitë. Mund vinte një kompani tjetër edhe të thoshte unë do bëj një ofertë akoma më të mirë dhe kjo nuk është bërë. Pra, ky ka qenë shqetësimi atyre, po na trego si e shikoni juve këtë çështje. Atëherë do më lini 2 minuta, keni durimin t'ja u shpjegoj. Betejë për teatrin kombëtar ishte një betejë për ekzistencë, ishte një betejë ose më saktë, ne patëm një sulm të mirëfill politik dhe mua për këtë më vjen keq që akuzohemi ne për politizim të protestës, ndërkohë që duhet të akuzuar para tjetër. Pse? Patëm një qeveri dhe një majorancë të turpshme që votoi një ligj special ku shkeleshin 6 nene të kushtetutës dhe 3 marrëveshje stabilizim asociimit. Dhe ky është sulmi pastër politik. Pra ne u sulmuam politikisht. Ata politizuan gjithçka, ne nuk politizuam asgjë. Ne pësuam dhe mediat nuk merren me majorancën dhe qeverinë që na sulmuan politikisht. Neve artistëve, po merren se ka ardhur zoti Basha këtu dje. Jo, kjo nuk duhet ndodhi. Ti flasim gjërat siç janë. Ne u sulmuam politikisht për tu asgjësuar, sepse e dim fare mirë nga historia, nëse Enver Hoxha, Stalini, Hitleri, Mao, Duce e tjerë godisni segmentet e artit për ta nënshtruar atë dhe për ta kthyer në armë ideologjike, ne u sulmuam për tu asgjësuar dhe e dëgjuat kryeministrin Meçitiane në sheshin Nën Tereza kur ishte kongresi se çfarë tha, do prishim këtë, do prishim këtë, do prishim këtë, do prishim këtë, do asgjësojmë këtë, do asgjësojmë. Ky është asgjësim. Pra ne luftuam për ekzistencën tonë. Ai luajti me ekzistencën tonë, por ai nuk kuptoi një gjë dhe ky i bashkisë. Nuk kuptuan që ekzistenca ime dhe artistëve nuk varen nga ata, varen nga unë dhe nga ai atje lart. Mirë po ama, kur bëhet lufta për ekzistencë, kthehet në personale. Edhe unë Mdjali Ushtaraku e di shumë mirë logjikën e luftës. Do të vrasë për ndryshe pos të vrava do të më vrasësh, kuptimi metaforik fjalës. Prandaj ju lutem shumë se ju dua fort të dyve dhe jeni njerëz inteligjent, mos u merrni se erdhi zoti Basha këtu, merrni një çik me ata zotërit atje, sepse na sulmuan politikisht për të na asgjësuar. Dhe turpi më i madh është që ajo e majt socialiste ngriti kartonat për të prishta 2 teatra kombëtare. Ne merremi me gjithë kartonat dhe kush njerëz të cilët përpara na kishin mbështetur. Shumë mirë. Okej, kush njerëz që përpara na kishin treguar dhe pa burrëri. E fundit fare dhe shumë shpejt. Çfarë ka ndonjë organizim për publikun, për ata që erdhën një mbështetën mbrëm darkë, ka ndonjë gjë që do të ndodhi sot? U fol për orën 11:30 këtë prapë. Blendi. Nuk dim, domethënë organizim, ne jemi të ndarë me turne tani që është ditë shumë kollaj se njerëzit vinë shkthyer në një vend peligrinazhi, në kuptimin e mirë të fjalës, njerëzit vinë, atakojnë, secili jep kontributin e vet për ndihmë. Tani do mblidhemi edhe në ta aleanca vash avash. Ne i përgjihemi skenarëve të qeverisë. Nuk është se kemi të ndërtuar në një strategji, ne gjithmonë kemi reaguar në bazë të asaj çka ndodh nga para tjetër. Çfarë bëjnë ata, ne thjesht të përgjigjemi. Mirë, Ertante, ne do të jemi me kamera për t'u ndjekur si gjithmonë dhe për të dëgjuar zërin tuaj, i cili duhet të dëgjohet dhe të merret patjetër në konsiderat. Faleminderit Eritan që gjetë mundësinë dhe kohën, e di që ka qenë një ditë natë e ngarkuar gjithsesi, kështu që vërtet faleminderit që u bëre pjesë e programit tonë dhe na informove. Kështu që ditë mbar dhe faleminderit juve. Ishte kënaqësi të isha në studion tuaj. Eritan Liça i zonja Zotrinj, aktor i teatrit dhe njëri ndër njerëzit që ka bërë rezistencë atje bashkë me Aleancën për teatrin kombëtar. Ne do të shkojmë tani tek redaksia e lajmeve ku takojmë kolegun tonë Erion Dushin për të marrë bllokun e dytë informativ për ditën e sotme këtu në Dita Jonë. Erion, linja është për ty. Faleminderit. Presidenti Meta e cilëson krim kombëtar dhe antikushtetues vendimin për shembjen e teatrit. Pasi dorëzoi në gjykatën kushtetuese kërkesën për rrëzimin e ligjit, Meta tha se besonte drejtësia shqiptare dhe ajo ndërkombëtare dhe askush nuk mund ta ndalojë të vërë në vend drejtësinë. Doshme të ndërpritet ekzekutimi i këtij akti kriminal që filloi sot në mëngjes dhe që më solli dhe mua sot tu për të evituar konfliktin me aktorët, regjisorët. Krim kushtetues, një krim ndaj interesit kombëtar, ndaj interesit
publik është përpjekje për të instaluar me dhunë rule of oligarchs në Shqipëri. 18 vite në sistemin e prokurorisë dhe së fundmi edhe drejtuesi prokurorisë apelit të Shkodrës nuk ka mjaftuar që Elvin Gjokaj të ishte javë profesionalisht. Komisioni i pavarur i kualifikimit, ndryshe nga herët e tjera, kur gjyqtarët dhe prokurorët i ka shkarkuar për shkak të pasurisë, drejtuesin e prokurorisë apelit të Shkodrës Elvin Gjokaj e ka shkarkuar si të paaft profesionalisht. Për këtë arsye, Komisioni i pavarur i kualifikimit ka vendosur që Gjokaj t'i rikthehet edhe një herë shkollës së magjistraturës për 1 vit në mënyrë që të aftësohet nga ana profesionale. Pavarësisht të rritjes së numrit të turistëve të huaj, Shqipëria është ende larg një turizmi elitar që të sigurojë të ardhurat të konsiderueshme në ekonomi. Të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se turistët qëndrojnë mesatarisht në Shqipëri rreth 4 ditë, ndërsa shpenzimet mesatare ditore të tyre llogariten në 52 euro për person. Shqipëria preferohet kryesisht nga turistët e rajonit si Kosova, Maqedonia, Greqia, Malizi, Italia, Polonia e tjerë, edhe pse këta të fundit kanë pësuar rënje këtë vit për shkak të shtrenjtimit të paketave turistike. Theresa May mbajti një fjalim lamtumire emocional, ndërsa ju drejtua ligjvënësve britanik për herë të fundit si kryeministre. May tha se mbështet plotësisht pasuesin e saj Boris Johnson dhe bëri me dije se do të vazhdoj të jetë pjesë e dhomës së komunëve. Edhe pse ishte hera e fundit, ajo nuk harroi zakonin e vjetër, sulmet ndaj liderit opozitës laboriste Jeremy Corbyn, duke thënë se si lider e partijake provoi që koha përfundoi, ndoshta është koha që edhe ai të bëjë të njëjtën gjë, tha 62 vjeçarja, e cila u duar trokit nga të gjithë deputetët në sallë në fund të fjalimit dhe nuk i përmbajti dot lotët pas largimit nga foltorja. Rikthehet vala e të nxehtit ekstrem në Evropë. Qyteti francez i Bordeaux regjistroi temperaturën më të lartë që prej nisjes së matjes së tyre. Termometri shënoi 41.2 gradë Celsius në jug të tij. Vala e të nxehtit preku edhe Spanjën, që tashmë përballet me rrezikun për zjarre në pjesë të ndryshme të vendit. Meteorologët gjithashtu parashikojnë temperatura rekord në të gjithë Evropën këtë javë, përfshi Belgjikën, Gjermaninë dhe Holandën. Organizata botërore e meteorologjisë beson se ky fenomen vjen si pasojë ndryshimeve klimatike. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për informacion. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim bashkë. Si mos ta kesh vëmendjen në gjithë këto lajme kaq interesante që të gjitha. Faleminderit Arion. Dhe ne menduam që do të ishte një korrik Unë shikoj lajmet me të drejtën kur Arion jep lajmet shikoj me shumë vëmendje. Jo, dua të them që ka lajme gjithsesi, shikojmë se çfarë po ndodhet në teatrin e tjera, pra menduam që të ishte një korrik i qetë, por me sa duket nuk është. Asnjëherë një moment i qetë, asnjë një moment i mërcistshëm. Me sa duket po. Okej, është koha tani për të parë se si do të jetë moti për ditën e sotme në Evropë. Dëgjuat pak nga Arionin pra se i nxehti është çfarë po dominon për Tanja Pore na jep të gjitha aftësitë kur shikojmë rajonin dhe kontinentin. Në fakt ka një lajm pozitiv për një pjesë të Europës. Presim që sonte në mbrëmje, por kryesisht gjatë ditës së nesme dhe në vijim të kemi një freskim gradual vetëm të brigjeve perëndimor dhe më pas shumë gradualisht në fakt freskot pjesa tjetër e Europës. Megjithatë gjatë ditës së sotme shohim një Europë të kthjellët, kemi pozicionim të vranësirave në Europën veriljindore ku ka her pas here shqira, po jo sasi të konsiderueshme. Sonte në vonë në mbrëmje dhe gjatë natës kemi zhvillim të vranësirave në zonën e Alpeve ku do të ketë edhe rrebesheva të shkurtra shiu për shkak të temperaturave të larta gjatë gjithë ditës së sotme në zonën e Alpeve. Ndërkohë, tabloja termike ka këto vlera. Vijon Europa jugore dhe kryesisht perëndimi dhe një pjesë e qendrës të jetë në kushte kritike të temperaturave. Temperaturat më të larta sigurisht që do të shënohen në Gadishullim Iberik dhe Spanjë dhe një pjesë të Italisë, por temperatura mbi 30 gradë apo vlera 35-37 gradë për Europën veriperëndimore dhe Europën qendrore janë ekstremisht të larta, pasi gjatë sinës së verës në ato zona shënohet jo më shumë se 26 apo 27 gradë Celsius dhe çdo vlerë mbi 27-ën konsiderohet jo normale, aq më tepër që ne presim në zonat caktuara dhe 37 gradë Celsius, që do thotë ekstremisht e lartë. Vijon për ditën e sotme të kemi disa zona ku do të ketë temperatura mbi 40, është juglindja e Francës që vijon ato kushte kritike të temperaturave, sërish veriperëndimi Amsterdami, Hollanda, Belgjika dhe kryesisht vendet e Beneluxit, po ashtu kemi zonën e Alpeve të Europës dhe të gjithë Italinë, po kryesisht veriu dhe qendra e Italisë ku ka temperatura shumë të larta, nga 36 në 39 apo 40 gradë Celsius,
Dhe fatmirësisht, Ballkani dhe një pjesë e mirë e Europës lindore mbeten në periferi të kësaj vale të nxehti dhe kështu do të vijojë edhe në fundjavë pasi presim një freskim të motit në fundjavë në Europën lindore dhe në juglindje ku bën pjesë dhe gadishulli i Ballkanit. Është shumë e qartë që vetëm brigjet perëndimore janë në kushte të temperaturave, pra janë brenda dhe në periferi të valës së të nxehtit, ndërkohë pjesa tjetër është në kushte shumë më të favorshme të motit. Territori shqiptar sot i kthjellët, vranësira kalimtare gjatë pjesës së dytë të ditës, kryesisht në skajin verior dhe në verlindje, por pareshje temperaturat sot do të pësojnë një rënje të lehtë gjatë orëve të mesditës, pritet që maksimumi gjatë orëve të mesditës në pjesën më të madhe të Shqipërisë perëndimore do të jetë rreth 36 gradë Celsius. Ky është informacioni për kontinentin dhe kemi lajme pozitive që presim që të largoj, por shumë gradualisht, ndryshe nga hera e parë që qëndroi 4 ditë me temperatura nga 39 në 42 apo 43 gradë Celsius, vetëm 4 ditë e pastaj u tërhoq drejt Afrikës. Këtë herë po tërhiqet, domthonë po zvarritet dhe po qëndron goxha gjatë. Okej, shumë mirë, faleminderit. Tanja, ishte një raport i detajuar pra për vapën që ka kapur kontinentin evropian. Fatmirësisht në këtë Ballkan kemi shpëtuar kësaj herë. Do të shikojmë pak trafikun në kryeqytet zonën Zotrin, sepse kur kalon ndajnë një makinë të ndezur në Tiranë, e shikojmë që temperatura shkon 60 gradë Celsius, dhe është 60 gradë Celsius tani tek rreth rrotullimi i Shqiponjës për disa prej atyre që janë duke u përpjekur të hyjnë në kryeqytet. Shikojmë se pritja atje është kalcifikuar, është bërë e gjatë dhe shumë e ngadalë lëvizja pra në drejtim Tiranës nëse jeni në fund të autostradës Durrës-Tiranë. Shohim gjithashtu se gjitha rrugët që rrethojnë rrotullimin e Shqiponjës janë të përskuqura, pra në të 4 drejtimet e mundshme do të hasni trafik. E ngarkuar është rruga Teodor Keko apo Unaza e Re. Më e ngarkuar akoma është rruga Dritan Hoxha, pra, e cila lidh rreth rrotullimin e Shqiponjës me rreth rrotullimin e Zogut Zi. Shikojmë në të dyja krahat atje ka vështirësi në kalim dhe ndikohet edhe rruga Lord Byron që të çon tek Spitali Ushtarak. E shohim se Lord Byron është e ngarkuar për shkak se është i ngarkuar bulevardi Dritan Hoxha. Shohim gjithashtu se kemi trafik në Unaz, zonën Zotrin, rrotull rreth rrotullimit të Zogut Zi, qoftë në drejtim të 21 dhjetorit, qoftë edhe në drejtim të bulevardit Zogu i Parë, nëse ndiq në Unazën në pjesën e saj veriore. Shikojmë dhe qendra është e vështirë për të kaluar, rruga Fortuzi është në semaforin që ka për daljen në rrugën e Durrësit, shihet se ka mjaft vështirësi, vura re se ka edhe në një zonë të Tiranës ku zakonisht nuk ka trafik tani në mëngjes, por shikojmë, kjo është ura tek drejtoria e policisë pra në Unaz, bulevardin Bajram Curri dhe Gjergj Fishta, dhe ura e shikojmë që është e ngarkuar në të dyja drejtimet e saj dhe krijon trafik edhe për Unazën. Gjithashtu shumë me trafik kemi rrugën e Elbasanit sot në mëngjes, e cila ndërsa zbrisni pra drejt Unazës do t'ju vënoj, bëni kohë për atë dhe nëse mund ta shmangeni për një rrugë tjetër. Edhe tek Bryli dhe në kryqëzimet e rrugës Bardyl dhe tek qendra spitalore universitare Nën Tereza ka trafik sot në mëngjes, e gjithashtu zonën Zotrin është e ngarkuar edhe vajtja në kombinat përmes rrugës së Kavajës dhe kthimi për Tiranë. Mund të themi se në këtë orë, sa orë tani Aulona? Ora është 8:01 minutë. Në 8:01 minutë Tirana është e ngarkuar. E ngarkuar, ka filluar lëvizja, të tërë duan të nxitojnë, të shkojnë në punë dhe të mbarojnë gjithë aktivitetet e tyre. Të gjithë në Francën askush nuk dëgjon. Litra 5. Dakor, kush është tjetër që nxiton menjëherë të jap informacione të tjera për sportin është Kris Martiro, i cili besoj Kris kemi lajme nga arena ndërkombëtare apo jo, për futbollin do të flasim sërish? Je sakt si gjithmonë Aulona, do të mbetemi tek Kupat e Europës, do të flasim për një tjetër skuadër, për Feronikelin, i cili ka nisur takimin e parë të turit të dytë në Europa League me humbje. Skuadra kosovare u mund 2-1 në transfert përballë Slovan Bratislavës. Por pavarësisht humbjes, Feronikeli ka shanse reale për kualifikim pasi mbahet në lojë nga goli në fushën kundërshtare. Vendësit zhbllokuan shpejt sfidën ndërsa dyfishuan në të dytën. Megjithatë për klubin nga Drenasi ishte sulmuesi Hotia, i që arriti të shënojë golin e shpresës. Ndeshja e kthimit luhet pas një jave, ndërkohë që kampionët e Kosovës mund t'ia dalin të kalojnë në fazën tjetër edhe me një fitore minimale. Fitoria e Slovan Bratislavës nuk u ndikua nga mungesa e 2 prej futbollistëve të rëndësishëm të skuadrës dhe trajnerit të tyre. Aleksandar Cavric, Dejan Drazic, por edhe trajneri Vladimir Adenkovic bojkotuan ndeshjen përballë Feronikelit
në shenjë mosnjohjeje të shtetit kosovar. Ky është rasti i dytë në pak kohë që sportistët serbë respektojnë qëndrimin e qeverisë së tyre, pas rastit me përfaqësuesen malazeze në kualifikueset e Euro 2020. Por nëse atëherë Federata Malazeze përjashtoi lojtarët që kryen këtë veprim, Federata Serbe e Futbollit mbështeti plotësisht bojkotin nga ana e serbëve të Slovan Bratislavës. Flasim tani për futboll ndërkombëtar. 11 vite nga përballja e tyre e fundit, Real Madrid dhe Arsenal u ndeshën në turneun e International Cup, me madrilenët që triumfuan pas 11 metërshave. 90 minutat përfunduan në barazim 2-2. Por ajo që ra në sy tek galaktikët ishte aktivizimi i Gareth Bale, i cili është shumë pranë largimit. Walesiani shënoi në kohën e rregullt, por gaboi nga pika e bardhë, gjithsesi pa ndikuar rezultatin. Ndeshja nuk mund të shkonte më keq për yllin e Real Asensio, i cili pësoi një këputje të ligamentit të gjurit dhe tashmë rrezikon të mbyllë sezonin, pasi do të mungojë 6 deri në 9 muaj. Të njëjtin fat pati edhe Theo Hernandez, blerja më e re e Milan, në miqësoren e humbur 1-0 përballë Bayern. Mbrojtësi pësoi një dëmtim në kavilje duke u detyruar të lërë fushën e lojës. Derbi italisë i luajtur në kinën e largët i takon Juventusit. Bardezin fituan përballë Interit vetëm pas ekzekutimit të penaltive, me kohën e rregullt të lojës që përfundoi në barazim 1-1. Pasi e pan veten në disavantazh prej autogolit të pafat të De Ligt, kampionët e Italisë reaguan dhe barazuan shifrat me Cristiano Ronaldon, topi i goditur prej të cilit u devijua nga muri i mbrojtësve zikaltër. Nga penaltit për Interin gabuan Ranocchia dhe Longo, por Rabiot dhe Bernardeschi dhanë shpresë skuadrës së Contes, gjithsesi në goditjen e 6, Borja Valero dënoi zikaltrit me Demiral që shënoi golin e suksesit tek Juventus. Rivaliteti i fortë mes Juventus dhe Inter është reflektuar edhe përpara ndeshjes së luajtur në Kinë. Dy tifogrupet kineze të skuadrave italiane janë përplasur në hyrje të stadiumit pas shpalosjes së një parulle nga ana e tifozëve të Inter ku shkruhej Juventus vjedh. Situata është acaruar pas skoreve fyese dhe shisheve të hedhura. Polemikat mes këtyre dy tifozërive anë mban botës duken të destinuara të mos përfundojnë kurrë. Mirë, ishte gjithçka sa i përket sportit edhe për ditën e sotme. Faleminderit Kris për informacionet që na dhe, shumë i saktë edhe ti natyrisht si gjithë të tjerët. Ne ndërkohë vazhdojmë për t'ju informuar, do të kemi këtu regjisorin Artur Dauti, regjisori i filmit animuar, do të na flas pikërisht për krimin e tij më të fundit, një film që ti mezi për këtë bisedë, sinqerisht vetëm për të shkëputur pak nervat nga gjithë. Duhet të marrim pak kohë, flasim edhe për gjërat bukura që për te problemeve dhe fakteve që ndodhin shpeshherë dhe janë pjesë e ditës sonë, nuk kemi ç'bëjmë, nuk i shmangim dot. Gjithsesi, do të jemi me regjisorin Artur Dautin mbas pak, por i ndjekim fotot e një dite më parë dhe pastaj këtu në studio.
shkëlqyshëm. Ja ku jemi edhe një herë tjetër këtu në Dita Jonë në A2CNN, zotrin tani për të folur pak për aktualitetin e çdo dite, por është gjithsesi diçka e re dhe ka të bëjë me artin e filmave vizatimor. Kemi këtu regjisorin Artur Dauti, i cili është autori i Macja, një film i pambaruar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Artur. Një film i cili ka dashur vërtet kohë që të vi dhe të realizohet, edhe për t'i dhënë atë fundin, the end, sepse nuk ka qenë kaq e thjeshtë apo jo. Kanë qenë më shumë se 2 vjet në mos gaboj, për cilin ti ke punuar. Tepër, përgjithësi këto janë projekte kinematografike, janë projekte artistike të cilat kanë një datë fillimi, por nuk kanë kurrë një datë mbarimi në sensin që duhen gjithmonë kohë, disa herë ti shohësh, aq herë do të përplasesh me to, aq herë do të nxjerrësh gjëra të reja. Do të rishikosh për shumë element, për shumë gjëra, pasi edhe vetë koha kalon, ti merr informacione të tjera, kështu që qoftë për jetën, qoftë për teknologjinë, qoftë për shumë elemente të tjera, të cilët i mendon që i shërbejnë filmit tënd. Pra, kjo kohë fizike për fat keq realizohet një kohë filmike që është shumë e shkurtër, që është gati 10-15 minuta. Dhe nganjëherë duket sikur 15 minuta seansë gjatë, do nga njëri thotë nuk ja vlen të shkosh kinema për 15 minuta film ose për 10 minuta. Në fakt është një punë kolosale. Patjetër. Janë një realizatime të cilat duhet për të realizuar. Dhe ne e vlerësojmë. Unë doja të thosha që gjëja që më bëri përshtypje mua kur pash këtë klip nga filmi, nuk e di nëse mund të kemi edhe zë, po mund ta ndikim një moment, një fragment të shkurtër, mundeni? Sepse filmi është më bën shumë përshtypje vizatime. Duke sigur është përdorur akvarel, sikur janë shpërzierë, akvarel edhe laps me ngjyra. Kështu që është ose pastelet e më. Ky stil tani ne jetojmë në epokën e filmave, ku diun, Cartoon Network, Boomerangu, e gjithë këto gjëra që bëhen me kompjuter ato. Po ky lloj arti duket se është diçka tjetër. Të lutem, na e bëj dallimin midis. Ka një perceptim për film animuar sot, sepse llogaritet që film animuar sot, meqense teknologjia ka hyrë në mënyrë masive, jo vetëm tek rriturit, por edhe tek vegjëlit, atëherë ky film do të realizohet thjesht me kompjuter. Unë mendoj se filmi animuar realizohet me gjitha llojet e teknikave. Mjafton që ti kesh ide të qarta, kesh subjekt të këndshëm, që të tërheqë spektatorin dhe mjetet cilat i përdor janë nga më të ndryshme nga më të çuditshme. Duke filluar që nga lapsi, letra, duke filluar ndoshta edhe ke objektet reale. Pra dhe gjethet e pemës dhe frutat e pemëve ti mund i përdorësh më ndërtojnë subjekt një atë interesant. Mënyra se si ti ndërton ose personazhet se ndërton subjekt. Unë kam zgjedhur një teknikë tradicionale, pasi jemi akoma në Shqipëri, punohet akoma me këtë lloj teknikash, pasi është shumë e vështirë ndoshta dhe për arsye të tjera, që është kryesorja që mungon një shkollë. Dhe mungesa e shkollës sjell ndoshta mungesën edhe e teknologjive të reja. Këto janë gjithë përpjekjet tona. Mita ka një bukuri të kësaj që sepse duket që është e bërë me, është ajo që themin këto që shiten shtrenjtë tani handmade, sepse ajo është bërë me dorë. Bërë me dorë, është bërë me filmi, i gjithë filmi është zgjatur me dorë, duke filluar që nga personazhet, që kur janë zgjidhur personazhet, që kur është bërë animacioni, që kur janë ndërkuar dekoret. Pra, çdo që është bërë me dorë, sigurisht, ke pjesa pastaj që hyn ke pjesa e kinografike ose pjesa e përpunimit ose montazhit, aty ka hyrë pastaj teknologjia. Do ka element të teknologjisë, përpunimi grafik, efektet njërin tjetër, të cilat nganjëherë nuk i bën dot me dorë, por të duhet shërbej teknologjia. Dhe Artur ta theksojmë që çdo gjë që ne shikojmë në ekran është realizuar prej teje. Pra ti ke bërë vizatimet, ti ke bërë çdo gjë në lidhje me filmin për te montazhet, por është çdo gjë që ti ke bërë, pra edhe këto vizatime, mënyrën se si ato kanë ardhur pastaj në ekran, si janë lidhur me njëra tjetrën, natyrisht edhe historinë pastaj edhe përmbajtje. Flasim pak edhe për këtë, sepse është kjo macë, ke përballë një ri që është dashuruar me macet. Ku qëndron thelbi? Përgjithësi, që kam filluar animacionin, dëshira ime ishte për të bërë një gjë që ishte edhe të qëndronte. Domthonë ishte çik larg atyre subjekteve të krijuara, ndoshta gjatë periudhës ose subjekteve të krijuara enkas për të dhënë një lloj mesazhi. Kështu që në përgjithësi unë kam tentuar fabulën, prallën dhe legjendën. Domthonë janë një pjesë e mirë filmave të mi janë bazuar mbi këtë lloj. Në këtë mënyrë ajo jeton më gjatë në kohë, sepse nuk flagën as janë subjekte të cilat i kanë rezistuar kohës. Pra edhe nga pikpamja e mesazhet, nga pikpamja e atmosferës që ato krijojnë janë shumë interesante, qoftë legjendat, qoftë prallat, qoftë fabulat. Pra edhe nga pikpamja figurative, kjo është fabula e Fontenit ose fillon me Ezopin, La Fontaine vjen tek Çajupi, sepse është një fabulë e cila ka rezistuar kohës, është maca që bëhet grua. Okej. Pra, sepse e pam atje në momentin e transformimit mbas pjesës pra kur ajo. Domthonë është jeta e një njeriu të ditëve tona, pavarësisht se ambienti duket çik i vjetër, sepse ka të bëjë një lloj mentaliteti, ka të bëjë një lloj që thosh pjesës jashtme dhe pjesës brendshme. Domthonë me pjesën e jashtme unë do të tregoj një lloj karakteri të këtij njeriu, pra njeriu të mbyllur, njeriu të
të veçuar nga shoqëria, çka e bën edhe jetën e tij, dhe atmosferën ku jeton është e zymtë. Ndërkohë, ai ka brenda në shtëpi një kafshë siç ka çdo kush, një mace. Por që për mua mace është personazh që ka jetën e saj nga fillimi deri në fund. Në mënyrë absolute ajo nuk transformohet. Çdo gjë që transformohet është thjesht si thosh është ndërgjegja e këtij. Është mendja e këtij, është mendimet e këtij personazhi. Pra është ky që transformohet. Ky është arku pra i ndryshimit. Kjo është metamorfoza që unë duhet përdor për treguar që transformimet e një figure njerëzore të njeriu në një shoqëri e cila është mjaft e trazuar. Pra, domethënë ai nuk gjen, si thosh, ato dashur nuk gjen mirëkuptim, nuk gjen atmosferën e ngrohtë brenda asaj shoqërie ku jeton, dhe dashur pa dashur ai drejtohet një qenie tjetër të gjallë, po që s'është njerëzore, po është kafshë. Dhe kjo pastaj, si thosh, duke nga indiferenca kalon në një lloj raporti tjetër, fillon të ushqen, kujdeset derisa pastaj mendja e tij gati çoro ditët dhe kalon në lloj çmendurie. E kuptoj. Duke menduar si një grup. Është unë i flas macës vazhdimisht, kështu që është natyrisht ajo ka një lloj komunikimi. Patjetër ka. Ka detyruar më thonë drejtën që unë të hyj edhe të shoh se ç'ndodh me macën, sepse ajo vërtet duket nga pamjet parë është një personazh që lëviz me katër këmbë, një qenë lëviz me katër këmbë, po ai ka karakterin e vet, ka personalitetin e vet. Që në reagimit për çdo lloj situate. Nuk e dëgjojmë këtu gjatë bisedës tonë, por në film Macja Mjaullin. Dhe isha kurioz, si ke mbledhur këto mjaullima të macave? Po dhe që fal internetit. Mund t'i blesh pra, mund t'i gjesh pa. Ka efekte zanore. Gjithë, nëse dikur në të kinostudien e famshme, që unë e kujtoj nostalgji sepse po thënë drejtën kemi punuar vit për vit kemi për filma. Do të kemi punuar. Ne i dublonim zhurmat ose i gjenim në mënyrë kështu pak të çuditshme. Tani ka librari të plota. Dhe meqense jemi këtu, në fakt duket sikur dëgjojmë pak të flitet për filmin e animuar, për filmin e vizatimor shqiptar. Në ç'pik jemi? Sa ka si ju që provojnë akoma dhe që nuk janë dorëzuar? Kemi arritur ende në pikën 0, po unë themi që jemi dishes. Ashtu. Se them të sepse që mbas 90-s pati një ulje të prodhimit të filmit animuar. Ajo është normale, sepse ndryshoi sistemi, ndryshoi mënyra e prodhimit dhe në fundit hyri tregu në mes, i cili është diktonte duheshin apo s'duheshin. Por me kalimin e kohës kjo gjë u ra sepse nuk pati interes, nuk pati investim. Dhe kryesorja është ka shkollë. Dhe kryesorja është ka shkollë. E kuptoj. Normalisht s'ka shkollë. S'ka të ardhmë do thotë. Jo. Por s'ka shkollë, s'ka të ardhmë. Do si mund, më i riu në fushën animacionit është 50 vjeç. Ndërkohë që ata që janë të rinj që duan të kenë pas. Çfarë formimi duhet të ketë një regjisor i filmit të Shikoj, në përgjithësi gjithë regjisorët e filmit animuar kanë ardhur nga shkolla e arteve figurative. Po. Pra kanë qenë nga Akademia e Arteve, piktor kryesisht, edhe regjisor, po pjesa regjisore përjashton një Bujar Kapexhiu që i ka të dyja fakultetet, të tjerë pastaj kanë marrë shkollën. Sepse ne dëgjojmë këto ditë Artur, djem të rinj, vajza të reja që flasin edhe për animacione, grafika, natyrisht bëhet fjalë për faqe interneti dhe gjëra, por ka edhe një interes që të krijojnë gjëra, se për shembull vjen një klient dhe do të bëhet një spot dhe do që spoti të jetë në fakt një film i animuar 30 sekondësh apo 60 sekondësh. Dhe ai duhet ja bëjë, dhe duhet mësoj, dhe duhet pra ka një kërkesë për këtë. Ka një kërkesë, por problemi është që kjo kërkesë duhet të shkojë paralel ndoshta edhe me arsimimin, sepse gjithë ata që ndoshta bëjnë diçka, që për mua e bëjnë mirë sepse është teknologjia që ndihmon. Po, patjetër. Mungon ai që quhet koncept. Pra, nëse nuk ke një koncept, merr të gatshme atë çfarë jep kompjuteri. O do kopjosh diçka dhe do të transformosh brenda mundësive. O do të bësh edhe që bëhet e mundshme dhe ti natyrisht do kënaqesh sepse thua është një linjë, është një vizatim, është një objekt që lëviz dhe krijon gjithë pak plagjatur brenda. Ndërkohë ajo që quhet profesionale për mua, që animacioni sot në botë ka ecur fal shkollave. Në botë, në Europë janë me qindra mijëra shkolla animacioni. Që fillojnë që nga shkollat e mesme deri tek shkollat e larta, universitetet. Ke kurse ose ke shkolla për fëmijët nga mosha 8 deri 10-12 vjeç, të cilët punojnë mbi film animuar nëpërmjet të udhëhequr nga profesionistë të kësaj fushë. Pra edukimi fillon që në moshë të vogël. Pra ai kupton ç'është lëvizja, kupton mësoj të vizatojë, mëson të kuptojë personazhet si janë. Madje ka shkolla të cilët në vende të ndryshme, të cilat janë vetë fëmijët, të cilët ndërtojnë subjektet, vizatojnë personazhet, shkojnë në vendin ku nga cilat ata kanë zgjedhur, po themi në fermë, vizatojnë kafshët
fermës, me ato pastaj do ndërtojnë, xhirojnë filmin edhe pastaj shfaqje. Pra, domethënë fillon edukimi në më shumë vogël. Filmi nuk është shfaqur. Pastaj sigurisht vjen rezultati. Filmi nuk është shfaqur ende apo jo, pritet të shfaqet. Ka një muaj që kam bërë. Cili do të jetë qëllimi juaj final? Besoj sepse nëse flasim për shfaqjeve të filmave, jo vetëm filmi vizatimor, por në përgjithësi filmi shqiptar, si thua, vdes pa lindur akoma, sepse nuk ka kinema dhe nuk ka të përballjen që duhet të ketë me publikun. Në këtë rast filmi është i destinuar që të marrë pjesë në festivale apo cili është qëllimi juaj final? Kryesisht filmi është destinuar për ekran e madh. Sepse ky është film për ekran e madh, nuk është film për ekran e vogël, në mënyrë konceptimit, në mënyrë ndërtimit. Por problemi është që kinema në Shqipëri funksionojnë ashtu si funksionojnë. Pra, është filmi huaj, nuk ka një tentativë ose dashamirësi për shfaqur të filmit shqiptar. Qoftë edhe me humbje, se s'mund pretendosh një film që ka problemet e veta, që ka një kod të caktuar, si është projektimi, që naturisht nuk i mbledh ndoshta aq shumë spektator, është e vështirë që të nxjerrë fitimet e veta. Pra, këtu kemi të bëjmë me politikë shtetërore, që ka të bëjmë me rrugët e asaj që quhet kulturë kombëtare. Edhe si jemi me këtë politikën shtetërore deri tani, sepse për mua është dobët sepse financimet janë shumë të vogla. Pra, kur themi financime shumë të vogla, nuk kanë të bëjë thjesht sa marrun si individ. Kjo është absolute. Problemi është sa njerëz fusun punë për të realizuar këtë film dhe sa më shumë njerëz të ketë një produkt që aq më kinografik, aq më mirë del. Nëse unë do të bëj personazhin, nëse unë do të animoj Macën, nëse unë do të animoj personazhin njëri, nëse unë do të bëj dekoret, vjen moment që jo vetëm fizikisht, por edhe intelektualisht lodhesh. Sado që ti mund të kesh zgjidhur gjërat. Për shembull, në fund të animacionit isha të narcisisht i lodhur. Sado që duhet punoja nga mëngjesi deri në darkë, do shfrytëzoja kohën në mënyrë maksimale. Edhe komplimenta puna ka dalë shihet se është punë cilësore, është punë e bukur. Në fund drejtën e kam punuar me dashuri. Domethënë sepse kisha kohë që punoja me tëm, kishte pëlqyer vazhdimisht si subjekt, por edhe ajo që doja të provoja ishte sepse është çik në mënyrën si është bërë jashtë asaj që quhet tradicionale, që xhirohesh dikur me film. Pra, tash është punuar njësoj siç kur vizaton në kompjuter. Pra, nëse sot kanë dalë mjetet tjera, ekrane me cilat i vizaton mbi to pa që nevojë të përdorësh letër edhe ngjyra, materiale konkrete, ti vizaton me një monitor dhe pak a shumë një pjesa e madhe filmeve të animuar sot bën në teknike. Ndërkohë kanë shfrytzuar konceptin tradicional që vizatimi letër, por duke përpunuar nëpërmjet lerave, nëpërmjet shtresave, pra kanë bërë veç dekorin, veç po themi hënën, veç diellin, veç erën, veç zojën. Dhe to pastaj janë miksuar sigurisht brenda një koncepti regjizorial, të paracaktuar më parë, një storyboardi. Pas një film animuar nuk konceptohet dot pa një skenar teknik regjizorial, në absolute po dhe storyboardi. Storyboardi është filmi si thosh i vizatuar. Lëvizja nga fillimi deri në fund, duke përcaktuar zhurmët, muzikën, kohën, sepse edhe çdo plan ka kohën e tij. Në momentin që ti ndryshon këto parametra atyre të filmit del jashtë. Më bëri kurioz kur fole pak për shkollat e filmave të vizatimor. Cila është e preferuara juaj? Dhe cilat janë ndoshta këto kryesore? Dhe di për shembull japonezët kanë atë animen e tyre të Unë jam njohur herët me këto lloj produktesh. Përgjithësi filmi ka filma shumë të mirë japonez. Ka autor, film autor, ka edhe filmin pjesën tjetër komerciale e cila mbush ekranet e televizionit, sigurisht. Por në përgjithësi unë jam tek filmat autor, pra tek autor të veçantë. Ka shumë konkurrojnë për Oscar, janë filma të gjatë, janë filma. Ishte një autor, nuk kujtohet nëse emri, por ishte që fitoi Oscar për animacion 5 minuta mbi Kobe Bryant. Një film me vizatime gati në teknikën tradicionale. Sigurisht kishte përpunime grafike të tjera, xhirime reale të përpunuara, por baza ishte janë mirë tek janë. Ata janë mirë të teknologjisë, do të them. Plus janë dhe animatorë shumë mirë. Në përgjithësi, si thosh, pjesa e Azisë, duke futur edhe indianë, duke futur edhe Korenë e Jugut, janë mjeshtra në animacion. Ndoshta edhe këto vende të tjera, Malezia, Tajland edhe. Nuk është pjesa e Europës pastaj, është pjesa që ka të bëjë me boshtin e një filmi, që është subjekti, është pjesa regjizoriale, pjesa e Artur Dauti, zonë zotrin, regjizori i filmit Macja, një film i pambaruar. Shumë faleminderit për kohën sot në mëngjes. Mundoja që të largoheshim duke ju lënë me disa plane për disa sekonda nga filmi vet, ndërsa shkëputemi dhe do të rikthehemi këtu me rrjetet sociale. Tani mundet edhe ta dëgjoni. Faleminderit për që ishte me ne.
Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë për të folur pak tani për çfarë ndodh në rrjetet sociale. Ron Dushi është këtu me ne, do të na shpjegoj pak çfarë ka shkruar zoti Berisha fillimisht që e shoh në ekranin tënd të madh. Patjetër, ndalemi direkt te zoti Berisha, për sa kohë që ishte i pari që reagoi në rrjetet sociale, nuk ishte pjesë e protestës, kishte lënë Lulzim Bashëm të ishte i vetëm tani në mes të artistëve dhe për të folur pak edhe për paktin që do të bëjmë me Aleancë për Teatrin, një pakt që do të nënshkruhet sot sipas kryedemokratit. Por Sali Berisha në Facebook ka shkruar një status të gjatë duke u referuar pak edhe historisë, kur thotë se sot duke goditur artistët dhe intelektualët e vërtetë të kombit, narkoshteti, kryehorri i tij me narkohorrat e vet kanë goditur dhe keq trajtuar çdo qytetar të Shqipërisë dhe çdo shqiptar vërtet kudo që ndodhet, për aq sa kultura kombëtare është e shenjtë dhe e paprekshme. Ky akt, thot Berisha, përbën një dhunë dhe terror të pashembullt ndaj kulturës së kombit tonë dhe ndaj identitetit të tij që ka si shtylla kryesore gjuhën dhe kulturën tonë. Ndër të tjera ai përmbyll ata ditë natë po luftojnë, duke u referuar kështu artistëve dhe gjithë personave që protestojnë së bashku me ta, luftojnë si luan të vërtet, dhëm për dhëm me kreun e Meduzës, narkohorrat dhe klientelën e tyre të urryer dhe kakistokracin. Ju bëj thirrje mbar qytetarëve shqiptar të mbështesin qendresën e pikët të artistave Trima dhe Guximtar, gjerë në fitoren e drejtë të kauzës së tyre që do të jetë një fitore për mbar kombin shqiptar, përmbyll statusin e tij Berisha, por ka një përgjigje. Trima dhe Guximtar. Trima dhe Guximtar. Edhe Trima dhe të Guximshëm. Po patjetër, sigurisht se në eposin e Kreshnikëve. Pati një reagim të menjëhershëm edhe nga kryeministri Rama për sa ndodhi gjatë ditës së djeshme, pasi deklaratat kanë qenë të shumta, mediat i kanë kushtuar një hapësirë të madhe duke i dhënë zë gjithë secilit prej tyre që ishin në protest. Dhe Rama shkruan, Teatri i Ri Kombëtar kërkon kryeqyteti, vendi, kombi e shumica e komunitetit artistëve të skenës. Njësoj si stadiumi i Ri Kombëtar, ai do të jetë një gur kilometrik në rrugën e Shqipërisë që duam. Kush s'është dakord është i respektuar, por s'ka as mandat as të drejtë ta pengoj. Pastaj vijon, asnjë minorancë nuk mund të marrë peng asgjë dhe askënd në këtë vend, me gjithë respektin për një minorancë aktorësh teatri dhe politikanësh që s'kan hyrë kurrë në teatr, po janë mësuar të bëjnë teatr me çdo gjë. Teatri i Ri Kombëtar do të ndërtohet si plane përgjegjësi qeverisëse, përshkruan Rama. Kryebashkiaku Velia gjithashtu pati një status shoqëruar edhe me foton ilustruese, teksa thot nisi kundër lodrave të liçeni, pastaj kundër sheshit, kundër pazarit, kundër bulevardit, kundër stadiumit, kundër zgjedhjeve me edhe unë dhe sot kundër teatrit të ri. Kundër, e keni vënë re që lëvizjet kundër progresit në vend janë njëjti grup, PD dhe LSI me masha. Ka edhe një gjë në fjalën e zotit Velia, ku i konsideron njerëzit masha të PD-s dhe LSI-s që janë kundër, që në rastin e pazarit të ri nuk mbahet mend këtë pasur një protest kundër pazarit të ri. Ka qenë një projekt i cili është gjetur i gatshëm nga zoti Velia, sepse është bërë vite më parë, edhe para zotit Basha. Nuk ka patur protesta kundër bulevardit të ri. Asnjëherë ka pasur njerëz cilët nuk po kompensoheshin për shtëpitë e tyre që u shembën, dhe ata kishin gjithë drejtën e botës që të kundërshtonin, sepse ti s'mund ta sekuestrosh një pronë pa e kompensuar, por sepse këto gjërat janë të rëndësishme dhe duket sikur në atë që thotë zoti Velia ka disa të pavërteta dhe manipulim të asaj që është situata reale dhe një bardezi i çuditshëm dhe natyrisht jo natyral. Patjetër, por këto janë çfarë gjejmë në rrjetet sociale. Komentet shqyr dhe kemi ty që pëm pasi nuk më lejo. Unë them vetëm të vërtetën, jo komente. Patjetër që po. Faktet. Patjetër. Opozita shkon më tej. Nëpërmjet Petrit Vasilit, Lëvizja Socialiste për Integrim akuzon në radhë të parë të gjithë ata që binden shefave të tyre dhe kërcënon nga ana tjetër, se thotë që të gjithë janë të filmuar, sikurse e thotë në vargun e fundit, të gjithë ata komandant policie, gangster dhe pervers që urdhëruan turpin më të zi të policisë në 29 vjet pluralizëm janë të gjithë të evidentuar dhe ndëshkimi i tyre do të jetë shumë i rreth dhe shembullor. Por në statusin e tij ai ka një sër pikpyetjesh të mëdha kur vjen puna te mënyra se si u trajtua gjithë çështja e teatrit dhe se si po bëhet boshatisja e ambienteve të tij deri në rënimin, shkatërimin dhe rindërtimin e tij kohë më vonë. Në gjyqin publik të tyre, thot ai, do t'u bëhen këto pyetje, mbi çfarë ligji ndodhej policia atje, çfarë vendimi zbatonin për teatrin, përse dhe me çfarë ligji garantonte policia plaçkitjen dhe lëvizjen e materialeve, pse policia u vu në shërbim të antiligjit, kur edhe me ligjin e qelbur të povetrilindjes procedura e teatrit vazhdon dhe duhet të kthehen prapë në parlament për të miratuar kontratën gjithnjë sipas ligjit të këllirë të tyre. Përse në vend të garantimit të mbarvajtjes së protestës, policisë kreu izolimin
fizik dhe dëmtimi shëndetësor të mbrojtësve të teatrit. Përse, mbi çfarë ligji, vendimi apo urdhri u rrethua dhe u izolua me 3 orë apo me orë të tëra teatri, duke marrë përsipër edhe rrezikimin e jetës së njerëzve, duke u penguar edhe ujin. Kaq shumë pyetje, kaq pak kohë. Kaq shumë pyetje në kaq pak kohë pikërisht për këtë çështjen e teatrit. Por mbi të gjitha, personi dhe personat që mund ta shprehin më mirë atë, sikurse ishte Neritan Liçaj, është edhe Edmond Budina, ku gjatë ditës së dieshme shkoi u përul, puthi madje dhe ambientet e teatrit dhe nëpërmjet një statusi në Facebook ka dashur të thotë pikërisht atë që thotë gjatë intervistës: pa dashur të bëj patetikun, dua të përmbush këtë gjest sepse ky tempull i kulturës më ka dhënë gjithçka, na ka dhënë gjithçka. A e ndjeni aromën e këtij vendi, thot. Shikoni çfarë mrekullie është një teatr. Më thoni pak nëse ka në Shqipëri një vend më të bukur dhe një teatr që mund të krahasohet me të. Ishin pikërisht fjalët e regjisorit pasi bëri këtë gjest teksa puthi dyshemen e kësaj salle të madhe ku për vite të tëra kanë performuar në atë skenë. Por përgjigjen në lidhje me këto e ka sërish kuptova pse ishte në italisht ai postim? Sepse ai jeton në Itali për vitesh dhe duke ka njerëz që ndjekin që janë akoma më madhe, madje në profilin e tij në Facebook ka shpërndarë edhe disa artikuj që janë shkruar dje nga media gjermane apo austriake. Kryeministri jep sërish përgjigje për ta mbyllur këtë kapitull. Mirëmëngjes, dhe me atë shprehjen popullore Zoti u shtofti natin që të na shtojnë takatin, ju uroj një ditë të mbarë, thot kryeministri. Kanë nxjerrë ndërkohë edhe këtë video, pra që video është një video që është shpërndarë gjatë ditës së dieshme nga kryebashkiaku Veliaj. Mirë, në rregull. Mirë, dakor, këto ishin edhe gjithçka që ishte interesante për ditën e sotme në lidhje me rrjetet sociale. Jemi gati. Ndushit u shtofti nati. Kemi pas pak me Eduard Ndosa, zonja e Zotrinj, i cili është tetë i natosur gjithashtu, sepse pretendon se ka fituar në Lezhë dhe janë vjedhur votat nga Partia Socialiste. Zoti Ndosaj do të viktu si një cowboy vërtet dhe do t'i mbajë këtë qëndrime bashkë me ne këtu në studio. 306. Konstantini shpallet perëndor nga legionet e tij praktike zakonshme shpalljes së perëndorëve në Rom, ku legionet gjithashtu rrezonin perëndor. 9 vjet më vonë, në 315-ën, harku i Konstantinit përfundon pranë Koloseut për të përkujtuar fitoren e tij në betejën e Urës, Milvian, në vitin 312. 1593, Henry IV i Francës konvertohet publikisht nga protestant në katolik. Henry ishte monarku i parë francez i shtëpisë së Bourbonëve. Konsideruar si uzurpator nga katolikët dhe tradhtar nga protestantët, Henry urrehej nga popullata dhe i shpëtoi të paktën 12 tentativave për vrasje. 1609, ania angleze si Ventur, gjatë rrugës për në Virginia të Amerikës, ndeshet me stuit fuqishme dhe detyrohet të ndalet në një ishull për të shpëtuar nga mbytja. Udhëtarët mbeten në ishull, duke formuar një koloni të re, Bermuden. 1788, Wolfgang Amadeus Mozart përfundon simfoninë e tij numër 40, por nuk arriti ta dëgjojë të interpretuar. Sipas disa biografëve, Mozarti shkroi simfoninë 39, 40 dhe 41 për të interpretuar pas vdekjes ose si apel për përjetësi. 1946, bomba e parë prova atomike amerikane shpërthe në ujë pranë ishullit Bikini në paqësor. 1956, fëmia i parë në epruvet në botë, Louis Joy Brown, lindi në Angli. 1961, në një fjalim, presidenti amerikan John Kennedy thekson se çdo sulm ndaj Berlinit është sulm ndaj NATO-s. 1984, kozmonautja sovjetike Svetlana Savtiskaya bëhet gruaja e parë që ecën në hapësirë. 2010, WikiLeaks publikon dokumente sekrete mbi luftën në Afganistan, një nga rrjedhjet më të mëdha të informacionit në historinë ushtarake të Shteteve të Bashkuara. Ja ku jemi sërish së bashku, mbasi ndoqëm edhe përsa takon edhe informacionet që vinë nga data 25 korrik ndër vite, por jemi këtu tani në mëngjesin e sotëm, sepse pikërisht sa dali nga studio në orën 9, zoti Eduard Ndosa i Aleancës Demokristiane do të shkojë në seancën gjyqësore për ta ankimuar pikërisht zgjedhjet e 30 qershorit në Lezhë, ku ai garoi përballë Pirindreut dhe ka fakte dhe prova sipas tij, të cilat ai kundërshton fort, pra që janë bërë manipulime dhe ne duam vërtet ta dëgjojmë dhe të marrim informacion. Është tjetërsuar sipas zotit Ndosa rezultati i zgjedhjeve dhe vullneti i qytetarëve në Lezhë.
Vendosaj, mirëmëngjes. Keni ardhur me një dosje me sa shikojatje dhe me një shprehje të Abraham Lincolnit mbi të. Na tregoni pak cili është shqetësimi juaj, cili është inati juaj? Teknikisht nuk është inati, teknikisht është inati gjithë lëzjanëve. Shpreh, po, patjetër. Dhe është tjetërsimi I votës që po ndodh në këto 29 vite rradhë, jo vetëm të rradhë. Të rradhë ishte çik më ndryshe sepse kemi një batut në ne që themi Lala Krosta vetë shkruan, vetë flet dhe vetë vulos. Pra, këtë rradhë kishim Partinë Socialiste që kishte ndorë gjithçka në zgjedhjet lokale, sepse kur regjistrova tek një komision qendror zgjedhjeve që ishin gjithë socialistë. Kur shkonin qytetarët votonin, ishte një pluton aty gjithë socialistë, ato që numëronin ishin gjithë socialistë, ato që I transportonin gjithë socialistë dhe Atëherë pse çuditeni ju që edhe ka qenë ai rezultat ndezh? Se pas e kanë qenë socialistët që edhe kanë votuar, dhe edhe kjo mund të jetë, por rezulton totalisht e kundërta. Totalisht e kundërta, sepse qytetarët e Lezhës nuk e votuan për ndërën, bile sabotuan një pjesë e mirë, u detyruar që ai të bëjë mekanizma nga më të ndryshmet për të ngritur nivelin e votimit dhe manipuloi dhe kuti që janë me fakte të pakontestueshme, sepse ne gjëm mbi 100 kuti që janë të televizura, që kanë lënë fakte që janë televizura. Mbi 80 kuti, për shembull, rezultojnë me nga 2 vota fiks. Pra 80 kuti nuk është një koincidencë, mund të jetë 2 vota fiks. Duke qenë se edhe Çfarë thon 2 vota fiks? Ka 2 vota brenda kuti? Jo, 2 vota vetëm me Eduard Ndoce. Vetëm 2 vota për ju. Vetëm 2 vota, duke qenë. Dhe gjithçka tjetër pastaj në kuti janë gjitha janë të Pirinit. Dhe kjo ndodh në 80 kuti. Në 80 kuti. Ku çuditërisht pra. Okej, kuptoj se çfarë do të thuash. Unë kisha edhe numrin 2 në flet votimi, pra ishte një tallje që ky po bante sepse okej. Po masandej kemi edhe një diçka tjetër se për shembull në 8 qendra votimi nuk ka votuar asnjë grua. Si e interpretoni ju këtë? Nuk rezulton që ka votuar asnjë grua sepse ato regjistrohen. Pra nuk regjistron se në 8 qendra votimi. Si interpretoni ju këtë fakt? Çfarë ju shqetëson me këtë fakt? Këtë fakt, duke qenë se po manipulonin kutitë, po manipulonin gjithçka, nuk kanë arritur të regjistrojnë emra kanë marrë emra burrësh, kanë marrë emra burrësh. Në 18 kuti, 18 qendra votimi, rezulton se nuk ka asnjë flet votimi më, pra është votuar 100%. Për ta, për zotin Dreu. Pra ka gjehen 0 flet votimi të papërdorura. Çfarë mendoni ju që ka ndodhur pra me këto kuti? Cila është akuzata? E kuptoj. 8 kuti me nga 2 vota, po dikush mund të thotë, po ndoshta kështu ndodhi. Është një koincidencë, mund të ndodhë një në 1 milion. Qartë. Edhe mendoj se do të jemë unë ai fati 1 milion. Po gjykata si e zgjidh këtë çështje? Unë mendoj se ne Komisioni Qendror Zgjedhje I kërkuam që të hapen kutitë dhe materialet e votimeve, që të mbahet një vlerësim sepse duke qenë se në Lezhë nuk kanë votuar me tepër se 8000 qytetarë, dhe kjo është e padiskutueshme. Komisioni Qendror Zgjedhje ka regjistruar 15.000 vota në rrethin e Lezhës, pra janë mbushur kutitë mos Po nëse këto kuti janë të mbushura në orën 7. Nëse I hapim I gjejmë plot, nga do ta dimë nëse apo do t'i ballafaqojmë pastaj me listë. Mos I kanë përgatitur që të gjithë. Nuk mendoj se janë kaq staf, sepse duke qenë se kanë bërë gjithë këto gafa, edhe ajo gafë është e padiskutueshme se del, sepse në orën 7 të darkës kur ka qenë mbyll qendra votimit, kanë nxjerrë jashtë gjithë vëzhguesit, kanë nxjerrë jashtë policinë e shtetit në gjitha qendrat gati, që unë jam informuar, ne kanë nxjerrë jashtë vëzhguesit me dhunë, dhe kanë gati 2 orë, nuk janë nis kutit për më ardhur tek vendi numërimit. Pra kanë ardhur kutit, kanë ardhur nga ora 10 gjys 11 e darkës. Të gatuara sipas jush. Kanë ardhur të gatuara, absolutisht. Çfarë prisni ju që me këtë anketim që po bëni? Çfarë prisni të arrini? Domethënë, aktualisht zoti Ndreu me sa përqind ka fituar në Lezhë? Pakën deklaruar deri tani. Ka fituar sigurisht Enver Hoxha, ka fituar 90%. Dakor. Dhe ju sa prisni ta ndryshoni këtë rezultat me këtë anketim? Unë shpresoj që në këtë vend të dalë dikush dhe vendosi një herë të fillojë, sepse duhet të fillojë edhe drejtësia për këtë vend. Nuk është
se duhet dalim gjithmonë të shkojmë mbrapa pushtetit si Servila që ka ndodhur në gjithë këto vite, sepse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve votoi unanimisht se është i rregull votimi duke parë gjithë ato prova Është një institucion politik, gjithsesi është i kontrolluar politikisht, kjo shihet, nuk është edhe pse teknikisht është i vetmi institucion që shqiptarët kanë për të mbrojtur votën e tyre, sepse kjo është çfarë është gabim me zgjedhjet në Shqipëri, kjo duhet ndryshuar komplet. Do të ndryshuar komplet sepse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk është të mbroj partitë politike. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është të mbroj votën e lirë qytetarëve, ta numërojë atë sigurisht dhe të kontestojë kur ka probleme, qoftë edhe një kudi, qoftë edhe patjetër. Do të kishte njerëz fare politik që të merreshin me kutit, në fakt do të ishin njerëz teknik që i numëronin ose kompjuterat. Po do të pyesja, sa vota sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjes dhe rezultateve që këta certifikuan keni marrë ju në gjithë lehtë? Sa vota gjithsej? Ndërsa të nxjerrë se kemi bërë si më falni. Me këtë dosje do shkoni edhe në gjykatë sot besoj. Po, patjetër. Me këtë dosje do shkoni në gjykatë. Shumë mirë, faleminderit që na e solli me këtë dosje. Desha të them edhe diçka tjetër sepse në zonën për shembull, në zonën 723, që është zona Lalmit, 722 më falni, na rezultojnë se kemi vetëm 3 vota. Por disa qytetarë të rebeluar kanë shkuar tek noteri dhe kanë deklaruar mbi 9 qytetarë, po janë me qindra që duan të shkojnë, si kanë deklaruar se votën e kemi dhënë për Eduard Ndocën. Ku është vota jonë? Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Po. So për këtë doja të pyesja, duhet të ketë një lokalitet brenda qarkut Lezhës ku Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e mori si provë, po ishte zona ime, nuk e mori si provë këtë, por tha ne do t'i denoncojmë penalisht këto qytetarë se kanë deklaruar votën. Këto kanë deklaruar masisht teknikisht, por nuk është deklaruar këto, po kërkojnë votën e tyre. Dhe ja kërkojnë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Nuk mund të dënohesh për deklarim vote. Absolutisht, ishte kërcënim sepse organizoheshin masivisht njerëzit për edhe dhe u tërhoqin nga frika sepse këto po na denoncojnë. Për shembull, është edhe një zonë tjetër, që është zona 763, që është në fshatin Ungarej të Lezhës, që disa qytetarë jetojnë jashtë, por familjarët e tyre kanë votuar për ta. Dhe i kemi me provë sepse sistemi TIMS pra ta nuk janë parë në Shqipëri. Ata kanë votuar, po. Dhe kanë votuar, dhe këtë se ka marrë fare për provë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sepse pra ju mendoni që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është kundër jush, nuk do t'ju dëgjoj, nuk do t'ju jap të drejtë dhe po drejtoni në gjykatë. Jo, natyrisht, po flas është kundër demokracisë në vend, është kundër votës lirë, është kundër qytetarëve, është kundër vullnetit një qyteti. Pra nuk është kundër Eduard Ndocit në të rast Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, është një grup njerëzish që i bëjnë fresk qeverisë në pushtet, sepse marrin rrogat dhe janë të punësuar duke sikur një ndërmarrje në SHPK, jo një institucion i pavarur. E shikoj që ndoshta nga ju vini nga fusha e biznesit, por shikoj tani që ju shqetëson edhe kjo thirrje pra për demokracinë edhe qytetarinë. E kam fjalën në kuptimin që doni toni që nuk është thjesht çështje personale, por kjo është çështje kombëtare, çështje kombëtare. Pavarësisht se ne po flasim për Lezhën, tu kemi një problem kombëtar që kanë ndodhur njëta gjë. Po kërkoj atë fletën. Në fakt ju keni mbledhur me sa më shumë. Dërgoj që ju e gjeni edhe në qytetin e Lezhës. Kemi dhe foto mos gaboj. Po kjo është ajo me ngjyra, tabela me ngjyra mund ta shfaqim në ekran. Në qytetin e Lezhës janë votuar 4855 vota për Eduard Ndocën dhe 3850 vota për Pierre Ndareun, që janë të sakta. Kjo është sipas jush. Kjo është deri në orën 5 në ditës ka qenë kjo tabela pak a shumë në përqindje duke lëvizur 2-3%. Pra ju e mundni zotin me rreth 1000 vota, po shikoj nga 4800 në 3800. Orën 6 të mbrapa ka lëviz totalisht duke hapur kuti, duke hekur votat dhe Eduard Ndocit mbi 4000 vota dhe duke shtuar atij 4000. Po ky numër 4855 ju keni si votat tuaja, nga ka dalë? Si e keni siguruar ju këtë numër? Sepse ne kemi pas edhe në sondazhin tuaj apo çfarë? Jo sondazhe, por kemi pas edhe një grup njerëzish punë që kanë punuar në fshatra. Kemi njerëz që e kanë deklaruar një pjesë shumë e madhe. Si exit pollët që ndodhin në Amerikë, pra njerëzit flasin pas se votojnë. Kanë votuar edhe haptas me 10 qytetarë dhe dalin 0 votë. Mirë, sa ju kanë reduktuar juve nga 4855 që kishit
Me sa ju kanë lënë? Me 800 vota. Me 800 vota. 800 vota. Pra juve ju mungojnë 4000 vota. 4000 vota, në rrethin e lezës. Dhe një kuriozitet, sepse po shikoj dhe prova që keni mbledhur dhe informacionet që ju kanë dhënë me sa duket edhe qytetarët e Lezhës. Më kujtohet që përpara se të fillonte se të bëheshin votimet, ju keni dalë me një status në Facebook, u thonit që do të ofronit një shumë parash, 5000 euro sa ishte, për ata që do të ofronin prova dhe video në lidhje me shkeljen dhe blerjen e votës. Tani, kthyesh kuriozitet. I keni harxuar këto 5000 euro, i keni dhënë ose ka qenë kjo mënyra me cilën ju keni mbledhur këto informacion? Jo, akoma nuk në ka një diçka tillë. Sepse po ta kishit atë pastaj. Po ta kishim, do ta kishim direkt tek emisioni. Do t'i kishit dhënë ato 5000 euro, vërtet? Absolutisht po, sepse kam punuar. Përdor gjithmonë një ndër fjalët më të John Kennedy. Mos prit ti tha ç'a ban kombi për ty, por ti për kombin. Nuk do më dhimbshin ato lek për hek një individ kaq të pa aftë, sepse po ta marrim të individ, ne do ta kishim burg sot. Jo, unë të diskutoj për ta, sepse ky individ në zgjedhjet e diprës ka dalë me zë dhe me figurë, duke kërcënuar njerëzit me jetë për votën e lirë, që dhe ai individ sot nuk ekziston në punë. Paktën është gjallë, por në punë nuk ekziston, se është shkakuar direkt nga Pirindreu në qarkun e diprës nga puna. Pra ne kemi një individ që nuk e meriton të jetë qytetari. Zotin Doca, nuk tingëllon paksa paradoksale, sepse ju kërkoni të blini në këtë rast prova, pikërisht për shitblerjen e votës. Pra, sikur nuk tingëllon shumë bukur. Nuk është blesh vota. Po se ofroni para në kërkim të blesh një provë. Në kërkim të provës apo jo? Është krim elektoral, sepse të blesh një provë që janë blerë qytetarët. Është policia kur policia ofron 10.000 euro për zotin Çala për shkak atë që kërkojnë për grabitjen në Rinas. Po, bravo. Pra ti të blesh një provë për demaskuar një krim elektoral nuk mendoj se është e gabuar. Dhe këtë do e bëjmë me shumë kënaqësi. Por kjo provë nuk e erdhi ama. Unë jam i bindur se ekzistojnë, sepse kanë frikë edhe njerëzit, sepse këto janë një grup kriminal. Do të kishte rritur çmimin. Ndoshta. Zotin Doca, para se t'ju lëm të shkoni në gjykatë, do të jeni mbas sa minutash atje për këtë çështje. Pam që dje keni dashur që të ofroni mbështetjen tuaj edhe tek sheshi para teatrit kombëtar për të bashkuar me protestues atje dhe nuk u lejuat. Unë dëgjova se po shemi teatri dhe po thunoheshin edhe aktorët dhe artistët shqiptarë. Dhe lexova edhe një status të kryeministit ku tha një minorancë don të bllokoje. Unë mendoj se nëse ka një minorancë sot është qeveria shqiptare, sepse ka mbetur vetëm këto 10 oligark dhe kryetarin e bashkisë dhe kryeministin, dhe të shkretë ato policë nuk quhen pjesë e tyre, sepse ato po bëjnë detyrën dhe nuk e kanë se janë pjesë e një komploti. Por si të qoftë, ne kemi një qeveri që është totalisht në minorancë, në ignorancë totale, sepse nuk mund të dhunohet një grup njerëzish kaq të rëndësishëm për kombin tonë, siç janë aktorët dhe siç janë kjo pjesë, kjo është ajka e kombit. Kto na kanë dhënë atë që edukojnë fëmijët, na edukojnë, na japin një kulturë, stofi social dhe ky po e dhunon në mënyrën më të mëshme të mundshme, duke qenë se ky teatër kombëtar është i vetmi që ka me tani edhe si teatër në Shqipëri, sepse janë ndërtuar mbi 22 burgje dhe s'është ndërtuar një teatër. Shumë, pra ky është edhe mbështetja juaj apo mundova të shkoj tek artistët, por ishte pa mundur sepse ta nuk leshin të shohin as ujë, jo të hishin njerëzit. Pra kishin bllokuar edhe ujin e pishëm të shohin në gjithë atë nxehtë që ishte. Pra ky është një njerëzit më të çuditshëm se na i ka ardhur këtij vendi, sepse të paktën ujë dhe protesta është janë garantuar me kushtetues, janë të drejtë njerëzore. Shumë faleminderit zotin Docaj, turojmë sukses në betejën ligjore për Lezhën, zonë zotrin. Falenderoj për ftesën. Është Eduard Docaj pra nga Aleanca Demokraciane që na bashkua sot në mëngjes. Kemi harxuar gjithë kohën që kishin në dispozicion edhe për ditën e sotme. Bashkë me Aulonën do të themi mirupafshim sot dhe do të takojmë sërish nesër në 7. Patjetër nesër në orën 7, ndërkohë vazhdoni të informoheni me Ditarin mbas pak sapo të ndahemi ne dhe qëndroni patullisht edhe me ekranin e A2 CNN. Mirupafshim, ditë të mbarë.